Mbrëma, zonja dhe zotrin, jeni me Televizion 21 dhe kjo është Klik Plus. Mbrëm, kishim kryetarin e Tetovës, i cili në emision i denoncoj për plot gjëra, aludoj për shumë kishpërdorime, të cilat supozohet që janë kryer që të gjitha në kohën e ish kryetarës, zonja Teut Arifi. Zonja Arifi është sonte me ne, që falenderoj shumë për kohën. Dhe dasha mirësi që të vijë dhe të shpjegohet. Respekt, zonja Arifi. Faleminderit për ftesën. Sepse mbrëm ishim në shok, po thuaj se i tërë opinioni, po e nisim kështu, se është e lashe nga t'ja nisim. Nga t'ja nisim, pas gjithë atyre gjërave dhe temave që hapë mbrëm, edhe sot shumë veta në përtetohu, duke na ndalë, duke na tregu se cili pjesën e tyre të rrëfimit, dhe ato që nëse e bëjmë një përmbledhje është që po hapët kutia Pandorës. Kështu na e shpjegon. Tani, juve, zonja Arifi, na thoni çka. Keni faj për çka do që ka folë mbrëm zotri, kryetari juaj dhe i Tetovës, zotri Bilal Kasami? Unë fillimisht ju falenderoj normalisht për ftesën e bërë. Respekt. Ashtu si mendoj që qyteti i Tetovës, me atë që përfaqëson si Tetovë, më së pakti meriton një emision të asaj natyre, një shprehje të asaj natyre, një kryetar i cili flet me minimumin e respektit përgjithsisht për fenomenet dhe për gjërat, gjë të cilën unë plotësisht përpiqem do njëherë që ta mirë kuptoj, aq më tepër që tendenca e ti përgjithsisht është që të mbetet në atmosferën e fushatës, në atmosferën e fjalëve, për arsye se fjalë të shumta ju duhen atëherë kur nuk jeni në gjendje që të bëni punë. Kishte edhe dokumente, jo vetë fjalë? Dokumentet unë do i kisha marrë me shumë rezervë, për arsye se normal që të thoni për diçka që është dokument, është çështje tjetër, po edhe njëherë dëshiroj të rikthehem te një fakt krejtësisht tjetër. Fakti është se qyteti i Tetovës është një qytet me një, jo vetëm tradit, po edhe me një fuqi dhe me një shpirt të madh njerëzor dhe politik. Dhe në fakt, udhëheci i Tetovës në të njëjtën kohë është edhe figurë politike dhe mënyra se si artikulon, mënyra se si zgjedh që ta kryjë detyrën e vet, flet shumë, po në të njëjtën kohë edhe është një përgjegjësi kashi asaj siç ka përfaqëson Tetova. Kështu që vetëm mund të them që emisioni i mbrëmshëm nga aspekti i përfaqësimit të Tetovës ishte një ulje e madhe e Tetovës në sytë e opinionit dhe publikut, dhe në të njëjtën kohë, normalisht ishte një emision në cilën bisundon të zëri i lartë, që të regon edhe njëherë se atëherë kur nuk keni argumente, keni nevoj shumë që ta ngrini zërin të thërizit të partizit. Ata lëmë analizën dhe body language dhe gestikulimet trupore dhe analizën e zërit të zotit. Kryetari ka thonë, tani, a keni faj për çka do që ju akuzoj publikisht? Po e përsërit i pyetën edhe njëherë. Unë e kuptoj logjikën edhe njëherë them dhe tendencën e zotit Kasami. Ne kemi qenë këtu në këtë vend dhe kemi bë debat fillimisht, ku ai i thoshte që jo vetëm që është çështja e betejës për qytetin e Tetovës, po në të njëjtën kohë është një betejë politike për të rrëzuar qeverinë e kaluar. Dhe momentin kur ajo aventurë politike e tij doli e pasuksesshme, në fakt frustrimi për t'i bërë fajtor të gjithë të tjerët përveç vetes së tij normalisht që është shumë i madh dhe shumë i dukshëm. Prandaj edhe ne nuk mund të bëhemi fajtor për shkak se ashtu dëshiron zoti Kasami. Ne nuk mund të bëhemi kriminelë sepse ka dëshirë zoti udhëheqës i Tetovës në këtë moment ne të jemi që ai të ketë më lehtë, do me thënë, të etiketoj. Po me gjitha të, do me thënë, është e rëndësishme që të flitet për punën dhe jo për personat.
Në fakt, edhe një herë them, ata të cilët nuk janë në gjendje, nuk arrin, që në fillimet e veta të tregojnë se janë të gatshëm për punë, në fakt, dëshmojnë edhe një herë se etiketimi është forma më e mirë. Dhe aq më tepër, që mendoj se koncepti politik me cilin u pretendua jo vetëm të merrej tetova, po edhe të rrezohej qeveria, ishte një koncept politik destruktiv. Në me thënë, mua më dhimsen ato figura politike të cilët në jetën politike zgjedhin mënyrën e të qenit shërbetor të ideatorve tjerë dhe të huaj për të bërë faktikisht punën e tyre brenda qytetit të tyre. Përndaj them edhe njëherë se në situatën ku brenda 100 ditëve keni 3 suksese të mëdhaja, dhe ato 3 suksese të mëdhaja janë që të rritni çmimin e parkingut për cilin ju keni thënë se do e bëni pa pagesë, të ndalni procesin me trafikun urban autobuset të cilët kemi arritur që t'i marim me bankën botërore, dhe të hiqni shtigjet e bicikletave, në fakt atëherë unë fare mirë e kuptoj problemin shumë të madhë, dhe me thonë që ka Zoti Kasami, po në këtë rast unë nuk jam këtu, e nderuar Zoti Fatmir, nuk jam këtu për të diskutu për kryetarin aktual i cili ka obligim të bëj punët e veta. Unë jam këtu me ftesën tuaj për të diskutu për çështjet të cilat kanë të bëjnë. Sepse apostrofuat mbrëm, prandaj diskutuam, apostrofuat tërkohen mbrëm. Po, normalisht unë nuk apostrofoj. Nuk mund të pavë përsërit fra ndihni fare apo fajtore për çka do të thotë. Unë nuk apostrofohem vetëm mbrëm, po apostrofohem tani më 100 ditë. Po, u apostrofuat. Edhe faktikisht edhe një herë them që në situatën kur dikush nuk është në gjendje që të merret me punët dhe qytetit, atëherë sigurisht që më të lehtë ka që të merret me etiketimet e veta. Shkojmë një nga kontratat mbi vepër. Okay. Sa kontrata mbi vepër keni lidhë zonja, zonja Arifi, kërkoj ndjenjë se publikisht mm-hmm. për dhe kryetare, nga Zhargoni, nga Staresko, mm-hmm. zonja Arifi, sa kontrata mbi vepër keni lidhë gjatë 8 vjetëve sa ishtë në komunë? Ne kemi pasur kontrata të ndryshme, cilat nuk mund të lidhen, do me thënë, me numërat të them të një kanë qenë këtë vit kaq apo aq, mi po kemi pasur kontraktime të ndryshme, të cilat në fakt nuk përkojnë me emrat të cilat edhe u publikuan. E qysh në e vërtetoni këte? E vërtetojmë me faktin që në atë list, në fakt, ka shumë persona, të cilët as pak nuk kanë pasur kontrat në komunën e Tetovës, po për shembull ka qenë antari ndonjë komisioni dhe ka marrë pagesën si antar komisioni. Në atë listë të publikuar ka persona të cilët me vendim të këshillit kanë marrë ndihmë për krahje për ndonjë çështje më të ndryshme për cilën ka vendosë komisioni për ato raste që vepron në kuadër të këshillit. Dhe nxjerrja e të gjithë këtyre emrave për mua nuk është transparencë, për mua është një tendencë për të diskredituar. Por ju e thatë që nuk është e saktë, unë pyeta çysh na e vërtetoni. Po, tash ose është e shtrembruar lista, po, çysh po thoni juve publikisht? Po, sigurisht. E çysh na e vërtetoni se është e shtrembruar? Pse po, s'keni janë me një listë na thonë ja ku janë lista e vërtetë? Për shembull, unë si gazetar po folim. Kur kam qenë kryetar i komunës së Tetovës, kam qenë e përgjithshme dhe gjithmonë kur jam ftuar kam ardhur me listat, me gjërat për të diskutuar. Sot komuna e Tetovës ka kryetarin e vet i cili duhet të përgjigjet dhe të tregoj për punët që i bën dhe që duhet t'i bëj. Kurse, për sa i përket kësaj çështjeje, edhe një herë them se ju mund të nxjerrni një listë, mi po është një diskreditim aq i madh i personave, i njerëzve, të cilët për shkaqe të ndryshme kanë qenë të përkrahur nga komuna e Tetovës, kanë pasur raste sociale kështu me radhë dhe diskreditimi i tyre në fakt edhe një herë tregon për atë se çka sot udhëheq komunën e Tetovës, që nënkupton tendencën e madhe, do me thëmë, për të etiketuar. Nuk them asnjëherë se në çdo pun e cila bëhet, kur jeni në pun, ju keni edhe elementin gabim edhe mund të keni gabuar e kështu me radhë. Mirë po, që dikush t'ju bëj dhe t'ju apostrofoj se keni bërë krime e kështu me radhë, kjo është faktikisht të dëshmon edhe një herë
mungesën e elementit njerëzor, elementit solidaritetit njerëzor, se është solidaritet njerëzor, në kuadër të ati solidariteti, komisionet e caktuara i kanë propozu këshillit komunal të Tetovës dhe njerëzit kanë marur, do me thënë, sasi të caktuar të mjeteve. Dhe sot, emrat e atyre grave, burave, rasteve që ju t'i publikoni publikisht për t'i bërë objekt diskreditimi, unë mendoj se nuk është e hishme dhe nuk është korekte karshi atyre qytetarve. Zotri Kasami, thamë brëm nga kjo studio se me këto kontrata buxhet është dëmtuar me 1 milion euro. Nuk është se, se e tendenca ti, okay, deklaruar publikisht, nuk është se ishte tendencë kundër individve, po tendencë për të tregu paratë e komunës, okay, ku kanë shku. Edhe një herë të kthehemi edhe te paratë edhe te individët. Po, do me thënë, tendenca për të diskredituar individët është në momentin kur ju emrat e tyre i bëni publik dhe i bëni çështje të harasmentit. Si në shpenzu paratë, zonja Arife, një sekundë, them kështu për arsye se ne kemi për shembull, po si dojmë, me listat e atyre personave që kanë qenë me kontratë në institucione të ndryshme, të udhëhequra nga nga partia e zotit Kasami, po po ne flasim të gjitha, janë mjetet e shtetit. Dhe në qoftë se, domethënë aq shumë është e dhimbje e madhe për mjetet e buxhetit, atëherë domethënë duhet të jetë ajo dhimbje e barabartë për mjetet e buxhetit në përgjithësi. Pra në momentin kur ju nuk e bëni të njëjtën, domethënë edhe një herë, nuk bëj asnjë farë minimizimi. Edhe një herë tregoj, po, se mjetet në buxhetin për vitin 2022, të cilat janë parapa nga Komuna e Tetovës për vitin 2022, për punësimet të përkohshme, janë disa herë më të mëdha se sa buxhetit që ne kemi ndarë pikrisht për këto. Kjo tregon edhe një herë se jo vetëm që kontraktime të tilla ka bërë edhe vetë Komuna e tanishme dhe nuk mund që të funksionoj pa i bërë, po edhe institucionet tjera të ndërvarura nga Komuna si ndërmarja publike kanë pikrisht këto kontrakt atat e tyre. Kështu që në qoftë se ndiqni një rrugë të transparencës, është mirë, do me thënë atë të jeni transparent për të gjithë dhe jo të jeni transparent selektiv. Unë e kuptoj, do me thënë, tendensën edhe njëherë them, nevojën e denigrimit, nevojën e nënçmimit për të bërë këtyre personave dhe kjo është kjo jo e drejtë. Do me thënë, transparente... Do të institucionit tregoj ku shpenzën parat, pajtohën e. Po normalisht ne kemi bërë... Nëse janë shpenzimet të cilat nuk i ka bërë zoti Kasami, por i ka gjetur atë dhe i ka parë që ka shumë, bi 800 kontrata, po atëherë atë si mos mi bëbë bika këtu. E keni gabim kur thoni mbi 800 kontrata mi vepër, edhe një herë ju them për të qenë të sakt që të gjitha ato nuk janë kontrata në vepër, po janë pagesa të ndryshme ndaj personave fizik. Edhe një herë them, me anë të vendimit të këshillit, me anë të vendimeve të ndryshme, të cilat nuk nënkuptojnë se duhet të bëni kontrata në vepër për t'i bërë dhe për t'i realizuar ato pagesa. Dhe them që kjo lloj, kjo mënyrë e diskreditimit të qytetarve të vetë, është jashtëzakonisht sipas meje e ulët, në qoftë se atë bëni selektive. Dhe ju them që e kanë selektive për arsye se kontratat të tilla ka pasur gjithandej, po ata nuk kanë zgjedhur që t'i bëjnë transparente të vetat. Ku kanë gjithandej në komuna tjera? Jo, në institucionet që janë udhëheq pikrisht nga ana e personave. Besa? Po sigurisht, po. Në qeveri qendrore thonë? Po ne po flasim për qendrore, po a nuk është i njëjti princip, i njëjti parim, i njëjta logjikë? Nuk e di, e po, keni parë funksionar të BDI-s që kanë bërë publike çka do nga ish funksionarët e tjerë? A ke ju kujtohet një rast më përmendni në televizion? Një rast më përmendni. A do të thënë edhe një herë? Edhe kohën e Gruevskit, edhe kohën e zotit Zajm, një rast më përmendni që po kanë atë në televizion Besa. Unë them, sepse avokati i televizionit Besa sa pjepës për të topë, unë këthejmë në qëndrojë. Ne flasim për fenomenin dhe unë ju thash edhe njëherë që nuk e kam dërmend në çështjen dhe debatin për
këtë qytet kaq të rëndësishëm si që është Tetova ta sjellë në këto nivele të ulta diskredituese për arsye se po, për arsye se unë e kam të qartë qëllimin dhe rolin që ka zoti Kasami. Çfarë do një qytetar? Po, roli, zonja po, roli, po, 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 zonja Arifi 8 vjet i keni qeverisë ata qytetar. Askush asnjëherë s'ka ditur kontratat mbi veprën. Ma thoni nëse kam gabim, ju lutna shumë. Nëse juve keni publiku kontratën mbi vepër dhe i kam pa të gjithë qytetarët tuaj dhe tonë të Tetovës, kam qef me ditë, se që jam këtu që 20 vjetë, ka 7 vjetë që në shkumë. Gjithësi që ju keni obligimet të caktuara të cilat, me të cilat faktikisht i bëni të gjitha procedurat dhe keni qenë normalisht brenda atyre procedurave. Sepse që të publikoni mjetet të zonë, të cilat në mënyrë publike janë vendosur nga ana e këshillit, janë mjete publike që ka vendosë këshilli i komunës e Tetovës për një familje të caktuar me emër me mbiemër që të marë mjete për shkak të një fatkeci apo cila do qoftë arsye të cilën është vendosë nga ana e këshillit, ju atë ta publikoni, unë mendoj që nuk është korekte. Dhe, normalisht, do ishte akoma më e kënaqur që të kishim mundësi që të përkrahim akoma më tepër njerëz të cilët do të kishin nevojë që të kenë përkrahjen e tyre pikërisht nga komuna e tyre. Me lesë, për i tregoj regjisë, doja përcjell disa letra zonjës Arifi që ti shef, me emrat të cilat nuk mund t'i apostrofoj për arsye shumë njerëzore, sepse nuk njihna me këta njerëz dhe nuk më njohën, dhe s'duhet keq kuptohen. Për i këtyre, që ma dërguan miq tuaj dhe të mi nga Tetova, sepse isha sot atje dhe ma folin. Tani, po e shifni emrat edhe vetë, po e shifni edhe pagat mujore të cilat janë. Ma thoni që ndrojnë, a nuk që ndrojnë. Me emra dhe me mbja, nuk po apostrofoj asnjë njëri të vetëm në këtë listë që u dhash. Është i njëjta, kemi të njëjtën, që shifni edhe konfirmonim, është i njëjta listë. I njëjta nuk dalon as me emrës bjem. Tani, djali dajës, kushëriri, këta çfarë kam pas për Tetovën që i ka dhënë Tetova atyre paga mujore. Po kupton që familja, kështu familja, ashtu. Fillimisht, si farafisi ju, a ju kuptoni? Fillimisht edhe një herë dua të them që unë qëndroj, do me thënë, pas të gjithë tha angazhimeve të cilat janë bërë në komunën e Tetovës. Të gjitha ato kanë pasur arsyet e tyre. Unë nuk mund të flasë, për shembull, në raste selektive dhe seleksionimi, për arsye se atëherë edhe një herë them do të ishte një nivel jashtëzakonisht i ulët në qoftë se ne flasim, do të thënë, në mënyrë selektive. Ne nuk i kemi publikuar. Kërkoj ndjes, zonja Arifi, se këtë s'mundë më pajtu me po, ju, se është para publike. Me gjithat, nëse kuptoj, kemi ju kuptoj. Mundësim të familjarë, ju thoni nuk është e sakt, është rranë. Unë e pajtona me ju e shkoj vërtetojt një isimën të tovë është këtu asë është. Unë edhe një herë them që tendenca për të diskredituar njerëzit është një tendencë jo korekte, është një tendencë dhe një formë... Si ma shpjegoni ju mu faktin që eventualisht po e supozojmë me zonë, po mendoj me zonë, po unë e po mendoj me zonë, po e supozojmë që djali ose bashortja e djali të dajës tuaj ka punuar ose ka marrë kontratë mbi vepër. Po e supozojmë. Ju më thoni, është e sakt, s'është e sakt? Unë vetëm mund të them që për mua ka qenë jashtëzakonisht dëshpëruese publikimi i të gjithë emrave pa përjashtim, edhe një them pa përjashtim, ju lutem. Ashtu siç, për shembull, ka qenë për mua po ashtu një diskreditim shumë i madh i familjeve dhe i grave të dëshmorve të cilët kanë marrë mjete në bazë të vendimit të këshillit komunal, jo në bazë të kontratave në vepër. Prandaj them edhe një herë se për ta diskutuar këtë mënyrë në mënyrë selektive. Dalimi është, më thoni, lutna që të di. Dalimi është, do me thënë... Që ju se kine nënshkru, po? Jo, nuk është ashtu. E po mi, ma thoni që dalimi? Do me thënë, është që në kontrat... Se parate budgjetit komunës janë. Po, sigurisht. Që ka ndofuar mëse procedurës kontrat, gjithë? Kontrat në vepër keni në qoftë se bëni një pun të caktuar për të cilën paguheni, për të cilën bëni një punë të caktuar, për arsye se unë jam shumë e sigurt dhe e bindur që njerëzit kanë bërë punën pa janë paguar, dhe në anën tjetër, vendime të tjera
këshillit, të cilat janë vendime për përkrahje të ndryshme dhe të gjitha ato në fakt bashkarisht kanë dalur si një listë e përbashkët që unë mendoj se edhe një herë them nuk e nderon gjithsesi askënd përveç se nevojës për të thënë dhe për të mbuluar pa aftësitë veta, pa mundësitë veta për të menaxhuar atë qytet që ka shumë probleme. Dhe kështu me radhë. Po mi për të kalumën, zonja, më ju lutëm, zonja. Po, ndërta ju dhe unë, ju lutëm edhe unë. Ju po e me për analizani, se qka ka thënë dhe ku ka dashtë zotri ka sa me delë. Po ju lutëm, neve të kaluarën, për të kaluarën, apo kur kam qenë kryetarë, aktua atëhershëm, dhe me thënë kam qenë, kam ardhë, kam diskutu dhe kam dhënë përgjigjet gjithmonë për pyetjet që keni pasur. Tani, edhe njerë them, qyteti ka kryetarin e vetë, i cili në pamundësi për të bërë punët e veta, meret faktikisht me personin tim. Me gjithë respektin, zonja Arifi, këto lista jënë të vitit 2021. I keni parë? I keni parë, i keni lezu listat, i keni parë emrat? Besoj që po, po du me besu që i keni parë. E tani, këto nuk jënë lista të cilat me kontratat në bivepër, apo në procedurat të tjera që administrata ju në mund t'i kjetë marë, por jënë lista me emrat të njerëzve që kanë marë paga me kontratat në bivepër, 13.000 denar, 30.000 denar, edhe shumë e shumë të tjera. Tani unë nësë po e kuptoj, nëse ka në tarë të kabinetit të të cilit kam pasë, na e thoni, është e sakë, sepse këto është muhabetin të tobën të edhe timen. E, po, unë vetëm mund t'ju them edhe njëherë se ne kemi pasur, do me thënë, angazhime të natyrave më të ndryshme. Kemi pasur 20 psikolog dhe edukator special, të cilët i kemi pas të angazhuar me kontrat në vepër, me qëllim që çdo fëmi i cili ka pasur dokumentin shtetëror për autizëm, ka pasur për cilësin e vetë, për të shkuar nga shkolla dhe për të përcjellur në shtëpi. Po ishë funksionar të partisë tuaj, dhe në të njëjtën kohë, lejoni. Në me thënë, unë nuk kam leju që një fëmijë i atyre nevojave të mos ketë edukator special për ta pa a kam mundësi apo a është gabim me i bë kontratë në vepër aty edukatori special dhe nuk e kam pru punën që presidenti i shtetit vije në zansit të Tetovës ti marrë ti çojë në shkollë. Okej? Prandaj, njerëzit të cilët, të gjitha ta qytetarë të cilët janë angazhuar, ata kanë bërë punën e tyre. A problemi nëse dikush dëshiron të thotë që nuk kanë bërë punën e tyre, ata le ta dëshmoj. Ish funksionari, ish ministra të BDI-së, të partisë tuaj, që kanë marrë pagës, kanë orë kur në punë. Kuptani, që kjo listë është asamblejstve aktual, të cilët i kom takusët, 5-6 për i tyre, dhe të cilët me një fjalli njohin me emër dhe me mbi emër se jonë të Tetovës, për ndryshe si këshin zjetë të të varë të uaj e të mitë. Asë, njëherë si këshin zjetë në kuvend mi përfaqësoj interesat e ty. Unë vetëm po ashtu, mund të them që... E tash nëse këta thonë që këta njerës jonë ishë funksional, ju më ma thoni që sështë e kini shkruar si kur e ka me dhunët një të në letër e kemi. Oshë kështu, nuk është kështu, s'po përmend, jasë një jamën përveqëm. E qartë. Që s'po du me një, asë në lojën tuaj, dhe asë në lojën e zotit kasame. Prandaj, edhe unë ju them shumë qartësisht, këtu jam që të bisedojmë dhe me thënë për çështjet, ju them shumë qartësisht se çdo kush i cili ka qenë i angazhuar, ka bërë punën e vetë dhe ka dhënë rezultatet e veta në punën e komisë. Po, në qoftë këtë e thoni ju. Po, nësë është kështu, ma thoni nësë është kështu. Do me thënë, nuk mundet që të jeni të angazhuar dhe të mos vini në punë. Po, ka rastet të cilë kanë qenë të angazhuar dhe s'jem pagu. Se ka dhe të tilë që kanë shkru plëtë, besëm një. Po, kam punu dhe mbrëm edhe zotri, edhe kryetarin, ka sa me pyta, thash, ka njerës që kam punu dhe si kam marë pagat. Ka një kontratat që në lidhë në gosht në bivepër, dhe ato kontrata, kur s'ka marrë para. Po... Pash ju e dini, unë e se di. Gjithsesi se njëzit janë angazhuar me pun të caktuar, dhe varsish për i bugjetit, do njëherë ka mundur të ketë edhe vonesa në pagesa. Po, kryesisht, çdo kush i cili është angazhuar në punën e vetë, ashtu si që ju thash, dhe jam jashtëzakonisht mirënjohëse për punën që kanë bërë, edhe edukatorët special, edhe ata të cilët janë angazhuar ekstra në natyrën. Është temë shumë ndihshme. Funksional politik. Po, mos të sjellim në muhabet tonë që të menoj njerëz që më kreten, se nuk jam kreten. Kuptonë me...
Unë e marr me shumë dashamirësi fëmijën dhe raportoj për fëmijën, kom po dy misione për ëmblën. Po tani e kam shumë për zemrën. Po. Edhe unë edhe një herë them, ti ndryshimin e pasur. Edhe unë prandaj them që ta mohabetin që të mendojnë kreçë Fatmiri, s'po e lani. Jo, po jo pës për funksional. Mos atë pjesë, nëse ma thoni me emra, me mbi emra, ju dëgjaj. Nëse më thoni 40 veta dhe unë nuk i kam atë emra, po, ajo është, do me thënë, unë ju them... Doni, mua beti është tek funksionar që ju apostrofojnë dhe ju akozojnë. Unë ju them... Doni, mbrëm, zoti Kasami ka qenë eksploziv. Po. Unë e kom qenë në shok, sepse nuk i kuptoja gjitha shifra, gjitha emra, se nuk i një jam. Nuk jam i tetovës. Sot, kër isham tetovë, njështë më thamë, po, kjo është, më fani që po e thëmë, gruja e këti shefit të ndërmarjes. Këto lista, kjo është gruja e ati gazetari, kjo është e ati, kjo është e këti, kjo është e asoj, kjo është në Gjermani, kjo është në Angli, me emra dhe me mbi emra. Këto e asoj liste të cilët gjatë periudës sa ju ishit kryetare, janë punësu me komunë. Se ju në kohën e zotit Kasami, tani ju s'po flisni për këte. Ju s'po thoni s'është e vërtet. Unë ju them që të gjitha ta të cilët janë angazhuar... Por s'po thoni s'është e vërtet? Nga ana, të gjitha ta të cilët janë angazhuar për të bërë pun, të gjitha ta kanë bërë punën e tyre. Ajo që dikush dëshiron t'i apostrofoj që nuk kanë bërë punën e tyre, është problem i atyre të cilët sot nuk janë në gjendje që të kryjnë dhe të udhëheqin me komunën e Tetovës. Ka njerëz që kanë qenë të tek juve, për them tek juve, pa kesh kuptime, shumë se duhet me pasë shumë kujdesi si parashtroj dhe pytjet, për shkak të korekcis politike, sepse ashtu kështu më shohin gjithmonë si zëdhënës ose i BDI, ose i Aliancës, ose i Besës, por jemi mësuni dhe Kastor, por du me hekë edhe këtë dilemë. Në kompani shumë prestigjose, në Tetovë, por kanë marrë dhe pagë për komunës. Në qoftë se kanë bërë ndonjë punë e cila mund të lidhet edhe me komunën. Po keni fletën e dy që keni me emrin mbi emrin në zonë, ishini? E një ish antarit të kabinetit tuaj. Unë, do me thënë, nuk jam këtu për të... Mi, për të gjani zonë arif. Folu për emrat edhe mbi emrat, ju thashe dhe njëherë. Nuk po foli me asë një emrat, nuk e përmend asë njëri. Asë një zonë, asë një zotëri. Unë ju them edhe njëherë që qyteti i Tetovës dhe politikë bërja shqiptare, është mirë që të dalë prej... Pse s'pe ka tisni për shpifje, zotin Kasami, po hezitoni edhe për me thënë që është e vërtet ose së është e vërtet? Pse s'pe ka tisni për shpifje? Nëse është si që të një uve? E kuptoj, po dikush ka qejf gjithë ditën të shkojë në përgjyqje, ja që unë mendoj se ka njërës të cilët... Po vërë dikush edhe mund të mështi drejtojë gjyqje se dinë që s'ka rast plot për gjithësi që kam drejtuar dhe kam bërë më të mirën përsa i përket qytetit të Tetovës. Jë marrë me projekte të mdhaja, me çështjen si që ka të bëjë me ndërtimin e ujësillësit, ndërtimin e bulevardeve, e kështu me radhë. Dhe në të njëjtën kohë nuk kam kërkuar mënyra se si të diskreditoj qytetarët e mi, edhe unë ku kam shku kur e kam marrë komunën në vitin 2013, kam gjetur mungesa, jo mungesa, rastit të kësaj natyre, njëdhës të angazhuar e kështu me radhë. Po, që kini qenë e barabart me gjithë qytetarë, zonë Arifi, kjo është pyke shumë e barë. Edhe njerë them, në me thënë, kam gjithu, mi po, ajo nuk është pun që ju të merni, edhe ato personat ti merni edhe ti etiketoni edhe ti vendos një ande i këndi. Për kundrazi, angazhimi ka qenë që të bëjë më të mirë. Zonë Arifi, mund tjetë që nanën tjetër juve kini pas dherë në hapën vetëm për bashkë partia këtuaj. Osu shë vetëm. Po mund të jetë, sepse ju s'pëthoni së është ashtu. Ju s'pëthoni që këta emrat të cilët janë listë, nuk janë të BDI-së, ose nuk janë partijës time, ose antartë familës time, ose antartë të kabinetit tim, tuaj ish, apo aktuar. Edhe njëherë të them që unë, kur kam marrë në drejtim komunën e Tetovës. Këto pashprehe, basta se që kom diskutu të ditën të Tetovë. Këto një më kanë garku, sepse se thëjshë më brëmë që jo kjo, jo kjo, jo kjo, se nuk i njafë Tetovën, nuk i njafë kush me këndë parefis. Prandaj edhe njëherë them që diskutimi i njëzve të... Me terma politiko, nepotizm nëse ka ndohë dhe ashtu. Unë mendoj se... Nepotizm, shkelje autorizimeve zyrtare. Edhe njëherë them që për shkelje të autorizimeve zyrtare nuk mund që të akuzoni në qoftë se nuk keni baza për një gjithë të tjë. Po, zoti Kasami e bua një atë punë bramë. Po, ju lutem fjallë boshë. Po, sigurisht, po, unë nuk e kam kuptuar, do me thënë, të qenurit në politikë,
si një formë të diskutimeve fjalëboshe me paraprakët dhe ata të cilët kanë ardhur pas meje. Për mua ka qenë, ju lutem, për mua ka qenë e rëndësishme. 8 vjet keni qeverisë. Okej, tamam. Kret, të gjithë tetovarët thonë si është e mundur që këto kontrata ndonë në bazë të... Po, për mua ka qenë e rëndësishme që për qytetarët e mi të bëj sa më shumë projekte, sa më shumë mundësi dhe në të njëjtën kohë, sa më tepër prej atyre të kenë shans, më vjen keq që nuk kam pasur shansa që akoma më tepër për të angazhuar. Po, ta quni si të gënjeshtër, ta quni si mashtrim, që s'po e quni mashtrim, s'po e quni mashtrim, s'po thoni se janë të vërteta, s'po thoni se janë dokumentet komunës, nuk po thoni nuk janë të nënshkruara nga komuna, nuk po e thoni në asnjë sekond. Po. Gjysmore shkuam, asnjëherë se that, nuk janë të vërteta. Më thonë, po janë të vërteta. Jo, nuk janë të vërteta insinuatat që personat të cilët janë angazhuar me punë nuk kanë bërë punën e tyre, kjo nuk është e vërtetë. Nuk janë të vërteta, po, insinuatat për të thënë që këta persona nuk kanë ardhur në punë, këto nuk janë të vërteta. Nuk janë të vërteta tendencat për ti etiketuar dhe me thënë njëzit e kështu me ra. Mosë më thonë me që ka numërën dorë, ma thonë me numërën dorë, që një nuk është të vërtetë. Nuk janë të vërteta insinuatat karshi punës e njerëzve. Ne flasim për njëzit të cilët janë angazhuar për punë të caktuar dhe kaqë. Ma thonë se mbrëm, edhe prapë sonte po e përshëndes familjen e zotit Selami Kolonja, për qaj kini angazhu? A ju kujtohet? Kështu edhe njëherë të qartësohemi. Komuna e Tetovës është komune cila ka pasur, si që thash, shumë projekte dhe shumë aktivitete. Ashtu si që thash, projektin e fëmijëve me nevojat posaçme, projektin për rritjen e numrit të zjatë fiksve, edhe projekte e kështu me ratë. A është e sakë forma që është pagu me kontratë mbi vepër, është e sakë? Më lejoni që të përfundoj. Kështu që po ashtu, jo vetëm zotriu në fjalë, po edhe shumë personat botës, artit, shkencës, po ashtu, e kështu me radhë, të cilët kanë pasur projekte të caktuara, faktikisht kanë shfrytzuar dhe janë përkrahur me buxhet të caktuar nga anë e komunës së Tetovës. Dhe si rezultat i kësaj, unë e kam pasur të rëndësishme që e gjitha jo botë artistike të ketë një skenë pikrisht në komunën e Tetovës. Prandaj, nuk do të ndaja asë njërin nga të gjitha ta artist, të cilët jo vetëm që kanë performuar, po janë bërë pjese procesit kulturor në komunën e Tetovës, dhe forma, mënyra e pagesës tonë nuk dalon shumë prej mënyrës se si të gjithë artistët për shembull përkrahen në verën kulturore të Ohrit, me dallimin që buxheti i verës kulturore të Ohrit është disa miliona, ndërkohë që ne me mundësitë tona kemi përkrah që po ashtu të jemi pjesë procesit kulturor. Dhe të përmendë në zotin Kolonja me shumë dashamirësi. Në ditët e sotme, në ditët tona, një komunë e cila Angazhoni përgjigjet, nuk po përgjigjeni në asë një pytje timen, në asë një zonjarife. Unë jam duke u përgjigjur, po nuk përgjigjem ashtu si do një ju. Po jo, si duone, si do në opinioni, keni pas e keni kontraktu zotin Selami Kolonja, apo jo? Unë ju të regoj që... Ju po thoni, po e përgjigjësoni, keni shumë aktivitete, ka qenë shumë bukë. Nuk po e thamë të kundur të nëse lista këtë bëjmë emna përveç në zonjarife. Ne 4 vjetë kemi pasur kemi pasu, dhe me thëmë, programit ndryshme kulturore. Po mirë, për zotrin Selami Kolonja. Për zotrin e ndëruar Selami Kolonja, që ka karierë bi 2 dekada, dhe që emri ti gjindet në një list për kontrata, me kontrata bi dhe për, që kur një jetë s'ka punu, këmë diskutu me te. Prandaj edhe unë, edhe më ka lutë, ju me ma shpigu, shkoqitun, sa para ka marë, qyshin i marë vesh, për qka i ka marë? Ju lutem, e mbarë përpon. Amo për zotin Selami Kolonja për pës. Oke, unë ju them edhe njëherë që shumë aktor, shumë personalitete... Për zotin Selami Kolonja, zonja Arif. Ju pyesni, po unë vetëm mund të ju them që... Jo, po ikni pytjeve. Jo, nuk ikni pytjeve. Jo, jam shumë e drejt për drejt. Po ku drejt për drejt për pës për zotin Selami Kolonja, jësë përgjigjeni për të ne kemi pas. Jo, nuk ka madhull këtu edhe njëherë ju them... Po ju e gjenë për shka e keni angazhu zotin Selami Kolonja. Sigurisht, ka qenë sigurisht pjesë ndo një prej programit kulturor, si që kemi pas shumë programe kulturore. Për qaj një marrë, sa parajë një marrë veshë? Dhe... Koma leje prej zotriot, se ja respektoj karjeren dhe familjen. Koma leje, kom tonë, kupta një drejë se nuk kom kur gjokë ndër ju zotin Kolonja. Po du me ditë, se sa parajë keni marrë, që shini marrë veshë, ma ka shpigu në detaje.
Okay. E tani po duam ju dëgjoj juve, po foli për një artist shumë të madh. Unë edhe një herë them. Emnit nuk ajo me vullnetin e tij, jo me dëshirën e tij, asnjë kontratë s'ka nënshkruar. Asnjë kontratë mbi vepër, asaj as shumë njerëz të tjerë. Tani si është e mundur që ato dokumentacionin komun pa nënshkrim në palës tjetër? Okej, okay, më falni. Për shembull. Okej. Okay. Edhe një herë them se në kuadër ky Zotri Selami Kolonia Pypës. Ky botim i emrave të gjithë këtyre personave ka pikrisht këtë qëllim të diskreditimit të njerëzve. Tash koma leje pe zotit Kolonin që ani pas ani që ani që keni marrë. Unë koma leje. Jo ju, unë koma leje. Unë nuk ja lejoj vetes që të flas për persona këtu. Ju po pyeteni publikisht për dikën që është në listë të cilën ka qenë si në punë si ju i zonja Arifi. Ju lutem. Si thoni ju as nuk përgjigjen për asnjë emër. Jo, jo vetëm ai, po edhe shumë persona të tjerë kanë qenë pjesë e projekteve kulturore. Jo më shumë dëmi bëni kështu kur flisni për të se sa kur nuk doni me fol. Nuk i bëj. Pyetja më përveçëm për herë pas 40 minuta pyetës për jamën përveçëm. Ju them publikisht krijt njerëz opinion, ku mar lemja për mandamin, se të tjerë nuk i njoh. Njoh si artist shumë të madh. Tani figurojnë në listat se ka punu për juve, ma shpjegoni bre, jo vetë mu, kitë të varë në shpjegoni, qysh ke kërështë një punë zotin kolonja? Edhe një herë dëshiroj që t'ju theme dhe t'ju shpjegoj, se tendenca për të bërë nivelin kulturor të asaj që ka qenë aktivitet dhe pjesë e programit kulturor, çështje të emërtimit të personave, atë e bëjnë vetëm ata të cilët. Jo që nuk e respektojnë kulturën dhe atë që me vite kemi ndërtuar, ne? Nuk e sheni që keni bërgjë opinionit të të varve të ujmë ju tregu ku i keni shpenzu parat? A nas një pytje së përgjigje? Në fakt... Për herë të tretë, për e thamë. Po, unë në fakt edhe një herë them se... Nuk e keni bërgjë të varve kur gjë? Aji që duhet të japë spjegime në këtë moment, është pikrisht kryetari aktual. Ai më qenë se kanë nënshkruaj si po ja bëni fajin Antina kur si kanë nënshkruaj kontrata. As nuk i ka lidh ato kontrata. Un kam obligim të them se të gjitha kontratat janë të vlefshme. Të gjitha janë të vlefshme. Të gjithat janë bërë me punë dhe çdo kush ka bërë punën e vet për to. Prandaj edhe nuk ja lejoj vetes të apostrofoj askendin për punën e bërë ndeshmërisht në komunën e Tetovës dhe kaq. Të gjithë atyre të cilët janë në këto kontrata. Po pyet për zotin Kolonin, për çfarë punë ka bërë? Edhe njerëz nga komuna, edhe njerëz nga kultura, edhe njerëz nga shkenca, edhe njerëz nga arti e kështu me radhë. Po mi e pyes për zotin Selami Kolonia. E dini ju që ka punu në komunë të kjuve, sa ishit kryetare? Jo vetëm zoti Kolonia, po shumë persona. Dhe shumë projekt. A i ka pasur projekt me të cilin ka fituar për krahje. Që për pas një kontrat mbi vepër se punon për komunën. Po apo jo? Shumë e thjeshtë është kjo? Unë edhe njëherë them që ju mënyrën se si e bëni pyetjen, mendoj që nuk e keni të sakt për arsye se... Nuk jeni në gjësh, zonja Arife. Në listën për të cilën flisni ju. Domethënë, nuk janë po folë gjithë Tetova, gjithë Maqedonia do folë veç unë pyet. Mirë, tamam. Në listën flasim për persona të cilët kanë në baza të ndryshme, kanë pasur angazhime të ndryshme. Nuk janë të gjithat kontrata në vepër, edhe ky tendenca për të identifikuar, domethënë, si kontrata në vepër të gjitha, edhe një herë them, është e ulët, jo korrekte ndaj të gjithë këtyre personave. Mirë. Ju kujtohet rasti i zotit Kolonia për çfarë keni angazhuar komunën? Ma me mendja ka qenë po ashtu një pjesë e ndonjë organizimi kulturor. Do më thonë jo partijak? Jo partijak. Po mirë, po që përshin e hoqet një dilem në publik. Ska këndu për partin të uaj? Jo, se se ka bërë kur, po jo po duni me thonë, se me gjithatë është një artist shumë i madhë. Të mendoni, do me thonë që një person i cili ka gabarit artistik, mund të angazhohet për çështje partijake, është në nënçmim më spari i ati personaliteti. Ju e dini se në Tetovë, për shembull, për para pandemisë, ka pasur... Sa para e keni kontraktu, zotin Kolonia?
Me shumë respekt për ju pyes edhe për zotrin Kolonia, se zotrin Kolonia është person publik. Po, kanë qenë projekte të ndryshme. Do të thënë, nuk e di ndoshta shumën e sakt, kanë qenë projekte të ndryshme, mund të ketë qenë projekti prej 1000 euro të 2000 euro e kështu me radhë. Ju për shembull në komunën e Tetovës, për shembull ka dhënë koncert brenda verës kulturore, ka qenë Ledri Vula. Ai ka ardhur në Tetovë dhe ka mbajtur koncert. Është paguar me kesha me çysh. E, ja, tua të regoj si është pagu. Po, erdi si djali mirë, e mbajti koncertin edhe tha, unë kë kam qenë fëmi, kam qenë refugjat dhe ndjej që dëshiroj të bëj nga vetvetja dhe nga shpirtim pikrish këtë paracitje. Kjo ka qenë mënyra e shumë për personave të cilët po ashtu ka marrë pjesë. Kolonia, për Ledrin. E kështu, jo, ju lutem, ne flasim për një tërsi dhe për një fenomen. Nuk jam tu që të flasë për individu. Ledri Vula nuk është në listë. Ju të regoj. Edhe një herë them se tendenca për të se kësha besu kur që dhe shmangeni të gjitha pyetjeve lidhur me akuzat që se kësha besu kur një. Jo, unë nuk shmangem. Absolutisht kur një se kësha besu. Një zonë si kur juve, cila 8 vjetë ka qenë kryetarë një komune, për mes me dhonë asë një përgjigje për akuzat publike që a bërë kryetari ka sonë. E, nuk, për arsyen shumë të thjesht, për arsyen se nuk dëshiroj që të... Po mirë, për shpërgjithsi e juja për me dhonë edhe opinion e shpërgjime. Nuk i kam ikë përgjithsi sas një. Me thënë, nuk dëshiroj që të lejoj ulljen ekstreme në publik të debatit për Tetovën që e bënë Zoti Kasami, prandaj edhe sot. Po si pse po thoni ulljen ekstreme të debatit? Po, kështu ulje debatit. Se i kanë gjerë dokumentet gjatë qeverisje suaj? Për arsye se jo që... Se ka përmend që ka bi 100 zyrtarë që kanë mërë paga bi 500 euro? Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Po ashtu e ka thënë, zotë një arifje, qysh nuk është ashtu. Nuk është ashtu, definitivisht. Të mere me padi të... Po pse jo, sepse po buqeshni. Ju po buqeshni sonte, nuk është që... Normal, për arsye se edhe njëherë them që ekstremi në të cilin mund të shkoj mungese e kulturës politike është e pa diskutushme, kështu që absolutisht nuk e kam ndërmend të përgjigjem në akuzat të pa baza. A mund të jetë, di edhe kështu të bëj pyetje, a mund të jetë kulturë politike që të punsohen njerëzit, e të marim pagat, mos punojmë? Është kulturë politike kjo, që përreferoni ju? Është insinuat në qoftë se ju thoni po. A është kulturë politike, si pas jush, profesoresh, kryetare komunës, që dikush të punësot, të merë pagë, e të mos punoj? A është kulturë e mirë politike kjo? Ajo nuk është diçka që ka ndodhur gjatë qeverisjes time 8 vjeçare. Edhe për 3 nërbja, them, një të mpytje. A është kulturë politike? Që të punësoj dikush diken, ose ajo të merë pagë, e të punës punoj 0 dit? E, unë edhe njëherë ju them që brenda qeverisjes time një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Asnjëherë? Asnjëherë. Asnjë individ s'ka qenë me kontratë mbi vepër dhe që s'ka orë në punë? Jo, jo. Asnjë prej atyre? Nuk kemi pas rastit të tilla. Nuk është dikush që ka marë pagë e ka jetu në Gjermoni, në Angli, po me emrën, bi emrën i ka ndërgu, qyqë që une për vete, që s'mune për mene asnjë fjallë se mindershëm. Po, pa, s'ku ma rritë me diskutu me gjitha ta. S'ku ma rritë, sa është e pa mundësi vogëlsi jeme me full me 20-30-40. Unë them edhe njëherë që ta thjeshtosh debatin deri në këtë nivel është jo mirë. E për telefonat mobil që i përmendim bronë, që kanë gritë pa dikë ndër jush. Po, unë s'jom telefonist i komunës, mërë zoti gazetar. Po, unë s'jom telefonist. Po, atër e qka. Po, unë s'jom. Tështë, nëse unë kam qenë... Nga menagjmenti i kaluar. Ju lutem, po. Ju lutem shumë regjia, ma lëshoni video në zotit Kasame që të shojmë bashkë, të kuptaj se nuk është prej meje, po për është për zotit Kasame e që doli për telefona. Nëse s'ka bëj, kemi video në regjia. Ku i përmend 20 telefona mobil që të ati keni ble me pare të komunës. Të shojmë bashkë të pak këtë pjesë. Që të dim se si është e mundur që... Sepse nuk po thëmë që ju një telefonist. Asë që punën në central telefonike. Sepse në telefona mobil nuk vynë central për ta. Nuk vynë. Po aspigoj, ta dhe qëmë. Aspekte që 1000 euro është blenjë një telefon dhe zdihen së dhësh ngritë pa ditë ku janë ata telefona, për çka kanon, komunë, me qëfar. Ju kujtojnë dhe një rast i tila, vë jo? Jo, sigurisht që nuk jam marrë me ato detalë. Si kujtojnë? Asë njerë. Regjia, kemi gati? Telëshom ju lutë na shumë të dëgjojmë këtë pjesë të zotit Kasami. Që për fatë keqë se kom kufje në smëndë gjona me... A e din ti se në komunën e Tetovës, a e din se ka pasur të punësuar në pozicione përgjegjës sektori e njësie, që kanë marrë mbi 30.000 denar paga, dhe nuk kanë shkuar në punë, Fatmir. A e din ti se ende një pjesë të tyre... Sa për i tyre? Ende një pjesë, po gati 100. Gati 100 që kanë marrë ka 500 euro në mund. Që kanë marrë mbi 500 euro dhe s'kanë shku në punë.
E nuk sa prej tyre janë që janë në listën, sa dhe këtu një zotni ma shkrujti, ta shkëm qale për e pyt, po më thëtë, janë në listën që kini publiku ju, por kur cent s'kanë marë? Po, ka edhe ashtu. Sa veta e më pëtyre? Ta shë e raport nuk kam hejtë analizoj, do tjetë edhe si informatë. A mund tjetë në bidhet? Mund tjetë. A mund tjetë në bi 20? Mund tjetë. Bi 30? Veç e në rish ata kontrata të cilat kanë tjenë nga muajtet e këndej. Se ka pasur edhe kontrata nga gushti, po. Dhe më thonë, para zgjedhjeve, nuk ka pasur mundësi këto kontrata, dhe më thonë, këto janë kontrata pasër ma për blerjet votave, për komuna e vakabat të kontrata, nuk ka pasur mundësi të pakuaj. Që blerjet votë kërë si kanë marë pare? Ka marë kontratën, dhe ata kanë menduar se do të vazhdoj e njëta kryetare dhe do të pakuaj më vonë. Unë e pjesë për njerëzit që janë në listën që juve keni publiku dhe kur një cenë që ka shumë kontratë. Prandaj po them, në atë listë janë gjitha kontratat. Dhe ka dhe kontrata të cilat janë nga gushti dhe të cilat nuk kanë marë asë një cent në muajnë e... E qështë i kanë ble votat kërse kanë marë asë një cent? Kontratën e ka pasur, Fatmir. Ai kontratën e ka pasur, po të kishtë qenë të u tarife, do t'i merte dhe parat. Të shëj si ka marë parat për shkak se është prish kontrata. Dhe më thonë, ju pale doni që kontratat jënë bëtë që zgjedhjet, kur të fiton zgjedhjet me u... Po të shë edin opinioni. Amo ju, po thoni, së të fatë opinioni, ju e një kryetarë. Po edin opinioni se si blehen votat të të ne. Prandaj po them kjo, ka situatat të ndryshme. Ne fatë mirësish, prandaj po e thash që me zgjedhjet lokalet, tetovarët, e ndalim 50% të zulumit. Prandaj po them sepse po të kishtjen menajmenti para prak. Këto 70 milion denar do të ishin të paguara. Pasha zote, zicëm e tonë. Të ma dhe në zëtë për bëjbës, zicëm e tonë. Po, ju keni qenë... I pëshiva djeshtë për sikletit, i pëshiva djeshtë që ishë nasë një pytje së përgjishtë. Për shka, për të përgjishtë në këto, për këtë s'ka bazë, të janë insinuatat të pa baza, nuk ka asë një element të qëndrushëm në tënë këtë. Ajë faktikisht mund të fletë për kontratat e veta që i kanë paralitë për zgjedhje, jo për tjede. Ajë niset prej logikës së vetë. Po s'ka qenë kryetarë, më sara? Po s'ka qenë kryetarë, po ka pas pushtet tjetër kundë. Po ka pas pushtet tjetër kundë. Po s'ka mujtë me litë kontratat në komunë? Po në kemi pushtet tjetër kundë, se si jemi pe dje. Po të jenë kontratat e mbi vepër në komunë të cilë si ka marë njës pare, se dhe kaqë. Tjetrat janë tregime. Ku kam punu me ku ka vend për 800 veta? 500 veta, më fanë ju. 500, 400 veta? Ja, po ju bëni... Ku ka vend të tonë? Pyë pësë, juve, që kini qenë kryetare? Sigurisht. Ku i kini sistemu 400 veta? Nuk kanë qenë 400, aqë më keqë. Dhe njerë them që në kuadrë të ati 400, shi përsëri them që keni jo njëdhës të cilët kanë qenë të angazhuar në detyra pune, po ka qenë, ka pasur njëdhës në detyra dhe në angazhime tjera. Projektet ndryshme, si që thash, projekte me shkollat, projekte me qerdhet, e kështu me ratë. Kështu që të gjitha të persona nuk kam punu në administratën komunale, ju aspjegova në mënyrë shumë të saktë. Prandaj them edhe njëherë që në këtë lloj debati nuk e meriton as tetova, as tetova. As telefonat, as telefonat, cilat telefona? Për telefonat mobil. Çfarë telefona mobil? Telefona mobil që thoshte mbrëm që kanë ngritë pa di për telefona mobil. Zoti Fatmiri, unë ju thashe dhe njëri, ishe shumë e qartë, unë nuk jam telefonist, nëse Zoti Kasami ka vendosë të mbohet telefonist edhe të medet me telefona, nuk më pengon, kjo është mënyra si si ka zgjedhë që ta u theqë komunën e tetovës. Visë, po thoni që është gënjeshtë, është ashtu, të drejtë. Jo, vetëm mund të them që shërbimet e komunës kam pasur detyrë që të meren me çështjet e komunikimeve, qoftë që në to kompjuterët, telefonët e kështu me ratë, ajo ka qenë një çështje me cilën nuk jam marrë unë, për arsye se unë kam pasur absolutisht qëllime dhe dëshirë dhe angazhim për të tërheqë projekte më të mëdhaja, mjetet bankës botnore për të bë bulevarde, për të sjellë autobusën të tovë, për të sjellë mjetet me cilat të punojme kështu me ratë. Cilat janë shpenzime? Shpenzime, qofshin edhe punësimet me kontrata mbi vepër, qofshin shpenzimet, përbjerit telefonave. Po, gjithu tem, gjithdo institucion sigurisht ka budget për një gjithë të tilë dhe ato sigurisht mbulohen në baza budgetore. Ajo është një aspekt ligjor. Ashtu si që për shembul edhe sot ka ta angazhuar me kontrat në vepër në komunën e Tetovës,
Edhe po ashtu, nëse gjithçka do ishte transparente, atë sigurisht ata mbi 40 persona, jo vetëm në komunën e Tetovës, po edhe në ndërmarrje të tjera publike komunale që janë të angazhuar tani, do t'i publikonin, meqense transparenca vlen për të gjithë, me mendja dhe nuk vlen në mënyrë selektive. Tani ma bën me dije se neve pak e dëgjum këto brenda, kërkoj ndjes publike që ishte tjetër video dhe jo për telefona, kuptova drejt Fidan? Drejt, është faleminderit shumë. Të ndjekim tash se regjia i ngatroi. Do në përkërkoj falje për to, të ndjekim se që ka thënë sakt. Tjo, Fatmir, e diko është absurdi më i madhë, që 20 telefona nga 1.000 euro t'i shpërndaj menajmenti para prak për ata dhe familjarët e tyre. Dhe sot komuna 20 telefona nga 1.000 euro nuk i dim ku janë. A thëni këte në bazë të provë? Jo, jo, për këtë është... Të gjetjeve, më falni, të gjetjeve që kini bërë nga revizioni për këtë, po... Apo e thëni vetëm si pjarë? Për këtë është bë padia, është dorëzu padia. I keni gjetë telefonat ku janë? Po, sigurisht. Edhe ne i kemi identifiku dhe i kemi kërku prokurorisë dhe policisë që t'i kthejnë në komunën e Tetovës. Çfarë telefona janë kanë? Po telefona Samsung dhe iPhone, të cilat janë së paku 1.000 euro një. Tash, buxheti i komunës së Tetovës është dëmtuar edhe me kështu raste banale, Fatmir. Pra, aq të paskrupullt kanë qenë sa që... Ju lutem. Nuk e di, po ju dëgjoj. Ju lutem pra. Nuk e di, po ju dëgjoj. Ju jeni kryetar tani. Mos flasim për çështje tjera, të cilat janë pra vërtet dëmtime që unë kur e përmenda më herët, as pak nuk është hiperbolizim dhe diçka që ka të bëjë me PR apo. Si më pas ditë në fund, sikur ta dinte zoti Kasame që do thoshit kështu. Po, se nuk është hiperbolizim, nuk po i zmadhoj punë, nuk po bëjnë sinë. Jo, jo, unë e plotësisht e kuptoj zotin Kasami, a i vërte e kuptoj, po bile më vjen keqë. Po, është zotin, shpjegoma një qysh, po e kuptoj. Po, e kuptoj edhe më vjen keqë, po për arsye se a i nuk është në gjendje të drejtoj problemet me cilat faktikisht komuna e Tetovës realisht i ka. Dhe këtu në këtë, dhe më falni, dhe këtu në këtë studion, e mos më ndër prisni, të më lejoni ta them fjallën dheri në fund fjallin. Kjo po folë për shpërdorim, po po që kanë ngritë pa di, po thë që kanë ngritë pa di, nuk po foli une për atë që ka bukë 100 dit, po foli për atë që folën brëm, e kom obligim moral dhe profesional gazetaresk, që sonte t'ju pysë për të njëjtë ato akuza që i ka hedhë në publik, zotri Kasami. Por ju s'po përgjigjeni në asë një prej akuzave. Për arsye se të gjitha akuzat të cilat i bënë, zotri Kasami, janë komplet të pa baza, si e para. Nuk kanë asë një bazë, asë juridike, asë njërzore. Edhe njërë tem e kuptoj plëtsisht për arsye se a i ka nevoj, zotin Kasami, për arsye se a i në këtë detyr ka një funksion shumë të thjesht dhe një detyr shumë të thjesht, dhe ajo është, do me thënë, denigrimi dhe ullja e debatit politik. Dhe do të aspjegoj se pse. Po pse po thëni debatit politik? Për arsye se... Ju po më thëni publikisht do pranoni të ulleni me zotin Kasami? Sepse ku kom folë me ju, në asë një rast, kam baru fushata. Po fushata kam baru. Po bëmi publikisht për arsye se nevoja... Se dhe për të më zëndë madhe, pse përbini juve, aj parë. Sepse nuk ullet i bashkë. Ju së pranoni të ullet me zotin Kasami. Ishte kështu? Jo për të pranuar, po për arsye se unë jam e gatshme të bisedoj me gjithkend, po jo me insinuata dhe me qëllime dhe prapavia shumë të ulta politike. Prapaviat politike janë për arsye se zoti Kasami është një shërbys shumë i devotshëm. I atyre me të cilët në fakt arriti ta fiton të komunën e Tetovës dhe do më lejoni të japë një argument për këtë punë. E të përgjigjmë një dhe më pyjtë, se kështë më lëmë i fojë, lëmë sa dëmë. Dhe kjo argument është me Savion. A i tha që, do me thënë, kur do vi, do e bëj parkingun papages. Përveç që nuk e bëri parkingun papages, po papages... Po që ishë po mirë në me të që ka thënë fushatis, po mirë në që ka thënë në bronë, sekretari komunës. Edhe një gjë tjetër, parkingun papages. Ama shikqoni fenomenin. Unë e pjopis për punën, që apo të që si kemi bërë ju, dhe që që kemi bërë ju, po mirë edhe prejshmimet e ti. Parkingun, do me thënë, e kalën në duart e udheqesve të vëmëros, të cilët në Shkup kanë ullur çmimet e parkingut, kurse në Tetov kanë ngritur çmimet e parkingut. Kjo vëmëroje që parë kështë të fani? Po, nëse Tetovarët jënë aqë të vlefshëm... A ka dhe vëmëroje të ndërë për telefona mobil të kjuve? Vetëm një sekundë, nëse Tetovarët jënë aqë të vlefshëm që të paguin më shtrejt... Nuk kem avokati besës. Më shtrejt se sa në Shkup, le të rëdhënoj. Kurse, përsa ju përket... Dëmën thonë që mi pa edukatë, se për ndërpe një zonë.
ju shoh si një politikane. Ju lutem, edhe unë, edhe në debat të tillë jo gjinor të njëjtë, kuptoni, nuk e kam në asnjë rrethon. Se nuk duam të keq kuptuar zonjat. Po ju pyet për kontratat mbi vepër, po ju pyet për laptopët, po ju pyet për telefonat, po ju pyet për kontratat. Padia e dytë që e paralajmëroi është për një faturë që i ka ardhur, e cila është kryer në një restorant të dy pronarëve në Universitetin e Wellit, nëse zgaboj të shtulit, pa kërkoj ndjes, fatura diku në 1200-1300 euro, që i ka ardhur zotëri Kasami. Edhe, ajo ka ardhur në komunë për të pagu. Zoti Kasami ka nevojë shumë të madhe. E ju po flisni për parkingjet po, e vëmëros. Po, sigurisht. Po, e shihni, e shihni, e shihni. A e dini që këtë po na shohin? Po. Që pyet pyet për tjetër çka po përgjigjeni për tjetër çka? E dini këto po? Direkt jemi. Po normal, unë jemi direkt. Unë për diçka, ju po folni për vëmëro. Jo, unë ju ajapi, unë ju ajapi përgjigjet, po ju nuk e pëlqej. Po. A mund të pyetni jo që duam përgjigjet ashtu, përgjigjet ashtu siç janë. Ju më pyetni për, ju më pyetni, po, ju më pyetni për telefona. Unë ju them për shembull që në komunën e Tetovës, për mua ka qenë e rëndësishme që ne sigurojmë mjete për të realizu projektin e matë me ujin, për të realizu bulevardet, për të realizu programet mëdhaja, Këkë e fali që ndoshta ja që nuk jo marë të shofi të merem me qështje telefona, se ka sektor të cilët meren mata. Kontratat mbi vepër edhe njëherë mendoj. Se është shumë... Mendoni apo jeni e sigur? Jam shumë e sigur. Jam shumë e sigur. Keni qenë kryetare është dy mandate. Tendencioze, është tendencioze. Të mundoheni që t'i shisni si kontrata mbi vepër, të e gjitha pagesat që nuk janë kontratë në vepër. Dhe kjo Kolonia, është tendencë. Zoti Selami Kolonian, çfarë kontrate ka pas? Është paguar një herë apo është paguar çdo muaj që është siç po del aty në kontrata mbi vepër? Në edhe ato plus jo vetëm maj, po katër anëtar të familjes së tij. Në fakt ai ka qenë, domethënë, pjesë e një projekti i cili ka të bëjë, domethënë, me çështjet e kulturës dhe unë them edhe një herë që për çdo person Zoti për të cilin ka qenë për krahas. Kështu ma ka shpjeguar. Po, ajo është pjesë projekti. Po, projekt mrenda, po, mrenda aktiviteteve kulturore. Po, se keni bë pagesën, betë shërën një opinioni, se keni bë pagesën? Mënyrat... Për një herë shumë në totale, po, sepse... Mënyrat... Me shumë dasha mirësi edhe po, po, po e shpjegoj publikisht. Mënyrat... Zoti Kolon ka thënë që jeni marë vesh për 3.000 euro. Kuptoni se përmenda 20 herë s'kom qare pa tregu dhe mua mbeti ndërin. Po jo, po doni me kuptu. Unë vetëm mund të them... Nësë është apostrofuj vetëm njëri, individ që pa apostrofuj sonë. Unë vetëm mund të them që kryetari... Atëri keni bërë pagisë, për njëra po qdo mu i keni bërë në kontrambi vetë. Më lejoni, kryetari i komunës së Tetovës, në këtë rast, unë... Juve vetë, personalisht, me asë një person nuk jam mullu që të merem vesh për çështje parash për pagesa. Dhe këtë e them me kompetencë të plotë. Dhe përgjithësi të plotë, me thënë, nuk jam unë njëri i pazarit, pa tullem tem hajqe kaqë ose aqë. Njëzit janë paracit me projektet e tyre, ka pas sektori cili ka vlerësu projektin, dhe kjo ka qenë kaqë. E që shë keni pagu ju ljudna dhe shpjegome, që ka procedura, ajo është, po folje për një ndevit, po procedura që shë keni? Procedurat janë qështje e sektorit, e sektorit financiare. Ma së më thani që si keni dit të punë për 8 vjetë, se që shë bëhen pagesa. Pagesat bëhen, se së më ne kupaj. Pagesat bëhen në bastë të zërit bugjetor, dhe komune e Tetovës ka pasur zër bugjetor, prej ati zërit bugjetor, normalisht për punën e kryer është bë pagesa. Do më thonë, në atë formë do mund të ishte eventualisht të bërë edhe pagesa për Zotin Kolona. Jo, çdo muaj siç ka dalë në listën, të cilën e kemi pa të gjithë, jo vetëm Fatmiri, e gjithë Maqedonia, gjithë Kosova ka pa atë listë. Unë them edhe një herë, me emra edhe me mbiemra të njerëzve që kanë qenë të punuar me këtë. Edhe një herë them që e gjithë lista nuk ka të bëjë me persona të gjithë që kanë qenë të punësuar me kontratë në vepër, po është listë e të gjithë personave fizik të cilët në baza të ndryshme. Ka manipulu me ato lista? Po normalisht që ka manipulu. Sepse si ka ndo ata që me kontratë po, sigurisht që si të regut me kontratë bi vepër, jo. E sa për i tyre në kontratë bi vepër, pra? Varsisht prej muaj, i cas një muaj, për shembull, nuk ka qenë angazhimi i njëjtë. Po, më saroni, ato ishte... Po, ka raste ku ka qenë 6 mujore, ka pasur kontrata 1 mujore, 2 mujore, varsisht për i punës dhe projektit të angazhim. Sak, do më thonë, varsisht për punës së tyre, ata edhe kanë post kontrata. Po, në atë list, Zoti Kolona figuron një vjetë. Në atë list, në fakt... Nëse në kërkom gabim, po, po, në atë list edhe njerë them që ka personat të cilët nuk kanë qenë pjesë e kontratave me vepër dhe tendenca për t'i inklinuar njerëzit në ato lista dhe për t'i diskredituar, për mua edhe një tem është gjë njerëzore. Euro, zotit Kasami, pra. Si? Si i alat zotrit Kasami 25 milion euro bërgj. Aha. Si i alat, fali, jo zotit Kasami,
komunës së Tetovës. Po ka rastis që fitoj, edhe u bë kryetar. Do me thënë në vitin 2013, neve kemi gjetur komunën e Tetovës, po t'i mbledhim të gjitha borxhet siç i ka mbledhur zoti Kasami dhe jo vetëm të komunës së Tetovës, së bashku me ndërmarrjet dhe shkollat e mesme, ne do të na mbledheshin më tepër se 25 milion. Do me thënë, ai ka qenë një borxh i trashëgum, të cilin ne e kemi gjetur dhe me të cilin borxh kemi punu. 8 vjetë kom punu kryesisht me llogaritë të bllokume dhe kam arritur që t'i realizojmë apo 8 kryesisht, pjesën më të madhe. Pjesën më të madhe bjen prej 8 vjetëve gjysën, po gjysën jo? Jo, më tepër se gjysmë. Dhe, a është lehtë, është vështirë shumë. Po në këtë studio, kur unë tregoja që është vështirë me punu në këto kushte, a i thoshte se është menager i mirë dhe ka zgjidhje për gjithë shka. E tani, do me thënë, kur e shë që e ka vështirë të gjeje zgjidhjet, për të vazhdu procesin më të... Po, edhe unë e them, do me thënë, ato njëtë... Ama ka trashëgu pri jush. Sigurisht. Juve, kur ka qenë në zjetë e kaluare, i trashëguva bozhën të në kom amortizu vet, ju ja kini në bozhë. Edhe njëherë them, do me thënë, bozhën ne e kemi marë, ne për ka marë komunën e Tetovës, ka marë, do me thënë, me këtë bozhë të njëjtin, me të për të cilin fletë zoti Kasami. Po, ka një qështje. E si bë që e lajtë qeveria një pjesë të borxhit, edhe prapë në borxhit? Do me thënë, janë 51% dhe kryesisht, ajo... Do me thënë, 51% nga sa milion borxh kanë qenë që i ka... Kanë qenë nga... I ka la, kur thëmë i ka la, nga që me kuptu gjithë. Po, nga 14 milion... 7 milion i ka i qeveria. Dhe nga ata 7 milion, 4 milion kanë qenë për shkollat. E keni parasysh që shkollat janë 0-0. Do thënë, 7 kini mbet, 7 u hoqen, apo? Po prapë sot i kemi 25. Po, ja për shembull, edhe ja t'u aspikoj. Matematikisht ma shpjegoni qysh. Matematikisht, që u aspikoj si. Do heqin 7 milion, po prapë i bënit 25. E, ma shpjegoni si... Jo, unë nuk shpjegoj. Po, atëre le ta shpjegoj zoti Kasami si... Jo, ma shpjegoni ju, ma shpjegoni qysh i kini shtu dhe 7 milion tjera kërë u hekin qeverinë. Si ka shpall tender për kompjuterat me pare që si ka, se thot që ka borç. A është tender ju aje ti? Jo i ti. Sigur, 100%. Po, e si ka shpallë, dhe me thënë, me pare që si ka. Dhe me thënë, pa marë parasysh që ju keni borç, se ne jetojmë në shtete borçlie, borçliu ma i matë në këtë vend të shteti. Prapë në 25 krua, shlyti 51% borçit këtë qeveria qëndrore. Shlymje e borçit nuk i shlymë kamatat, ndërko punët që bohen, po ashtu kryojnë edhe borxhet reja, dhe nuk mund të për mu ka qenë rëndësishme dhe për gjithë ne, që ne të bëjmë sa më shumë punë për qytetin dhe qytetarët e Tetovës. Po cënim punë e keni bëtë që ma përmenë një sonte, që është kryesorja që lini mas 8 vjetë. Kryesorja një jo lutë në shumë, një. Ujësielsi, mendoj që... Ka ujë 24 në Tetovës, sëtë? Po, ne kemi gjithë qytetin në situatë të randë, po. A ka ujë në Tetovë 24 ura, s'ka? Mendoj se qyteti ka ujë... A tash. E, edhe... Nësa puna juj ma e mira, për nuk ka qysh. Burëni me një punë që s'ka rezultat. Ja, gabi me keni. Pa, kështu pe thëni. Unë e pepe s'ka ujë, e thëni ju. Puna ma e madhe im është ujësielsi. A ka ujë, s'ka ujë. Do me thënë, me ujësielsin e ri, Tetova, do me thënë, ka arritur që të ketë 24 orë ujë. Në ndërko. Ka defekte të ndryshme që më varet se si i arini që ti trajtoni dhe ti punoni më të tje. Do me thënë, të ndërtoni 12 km ujësielës bashkë me stacion filtrimi, nënkupton, do me thënë, angazhim të madhë. Jo, lutë, në vra ka ujë. Ja kaja s'kabër, po ju i një Tetovës. Kur nuk kemi... Krejt Tetovarë në shojnë, ju thonë, qysh mundet kryetare me u lafdrunë këtë rast? Po, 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 me shumë dashanë. E them, e them. E kemi gërry, kemi vëndu, për ujë s'ka. A, gabime, si me thënë s'ka? Po ju për thënë i s'ka, s'për thëmë në shqytojnë Tetovë. O ka, ujë s'ka ujë. Jem shumë e qartë, them, me ujësielsin e ri dhe me bashkimin e të dy ujësielsave, normalisht që qyteti posedon 24 orë ujë. Në rastit kur ka defekte, përshkaqe të ndryshme, atëhere mund të ketë probleme. Për ndryshe, qyteti në ujësielsin kryesore, do me thënë, nuk e ka problemin e ujë, dhe ajo, nëse më pytët se cila është e puna kryesore, mund të them që për mu ajo ka qenë angazhimi im kryesore me cilin ka marrë në qytetin e Tetovës.
kur kam ardhë që të heqë qytetin e Tetovës, kam ardhë me shumë dashamirësi. Kam ardhë e vetëdijshme për problemet e mëdhaja që ekzistojnë aty. E vetëdijshme për faktin që jo 24 orë, po 4 orë në ditë nuk kishte ujë. Kështu ka qenë. E vetëdijshme për faktin që ka pas një deponit madhe në hymje të qytetit. E vetëdijshme për faktin se ka shumë mungese dhe shumë probleme. Dhe jam angazhu që ato probleme të zgjedi dhe nuk jam dalë që të angazhojnë për tjilë. Unë ju them që qytetit të Tetovës me ujësjellsin e ri ka 24 ujë. Sa herë ju pyeta? Po edhe unë ju tregoj. A ka ujë, a s'ka ujë, bezonja rritë. 24 orë ka. A ka ujë, a s'ka ujë. Po pse? Kushën të tove dinë, është e sakta ajo që a thonja po jo. Unë e këtu, dhe gjithë që i më intervjën, nuk më ne di. Unë e... Ju tem... Ka ujë, në regull, urime, e keni bërë projekte matë mirë për lavdroni për te. Po sigurisht, sigurisht. Po për këto punë të tjera s'po flesni. Për cilën, për ujtën? Për punë, falë, pyta. Kontratat mbi vepër, zdumanat e mujnë, sinuata që linkëshia, propagandë, mashtru opinioni, por s'pe apë një verzionin e juaj. Po e them për telefonat mobil që juve, po anatemoni që telefoniste, se thash në një moment që një telefoniste, pjus për kontratat të cilat jonë për hargjimet në fakt, darkat dhe drekat të cilat po jonë faturu dhe na jam paracit në opinion si kontratat mbi vepër. Njona prej tyre prap ka ngrit pa di dhe ka ardhë. Zotri ka sa me thamë bramatë, për asë njënës për flisni. Unë nuk jam këtu për të marrë me insinuatat të pabaza. Jam këtu për të bisedu për qytetin nështë dëmë. A mendoni që nuk e keni bërës të të varve të ju me dhonë asë një përgjithë? Unë të të varve të mi... A mendoni që kam besu 8 vjetë, kështu ju akër juve keni shpenzu parat publike të e insinuatat, së më që foli për të varve të mi u kam bërës shumë. Respektin që më kanë bë, me përkrahjen që më kanë dhënë, po është respekt për mes më tregu si keni shpenzu parat? Atë që kam qenë maksimalisht të angazhuar, që në gjdo shpitë të të varit dhe të të varve të mbri ujtin, që të kenë transport publik, që shkollat të jenë vende si duhet, që të janë në qasit të barabart në punësim, listat e nxjera tregojnë që së është bërë kjo punë të ju dhejtësisë e komunës. Që të kenë mundësi sa më tepër të bëjnë punë dhe të angazhohen në punë, do me thënë për të gjitha këto gjëra, jam angazhuar dhe ky ka qenë qëllimi i angazhimit për qytetin tim që meriton shumë. Ajo që qytetin nuk meriton... Po meriton dhe qytetin ju dhe të varë, mjë dhonë shpjegim, dhe që kini shpenzu paret me 1 milion euro në vetë. 1 milion euro, zonja Arifi, ju e dini sa shumë janë 1 milion euro. Qytetin nuk meriton, zonja Fatmir, këtë lojtë debatim. A janë shumë për juve 1 milion euro? A janë shumë? Se ishut hejtë e komunës? Për gjithë kënd, jo 1 milion, 1 euro është shumë. Po mirë, a janë shumë 1 milion euro? Për ashtu se është e vler e qytet, e asaj që është e rëndësishme për qytetin. Po me gjitha të, ato jënë mjetit të paraparë në budgetin e qytetit. Dhe gjamë një lurë, nga bre për ju lurë, nga zonja Arifi, se keni bakë shtu për me hapë horizontin dhe për mos të përgjigjë. Dhe s'kom qare para agun në këtë formë dhe ime ndërprej. Nëse ju më thëni që 1 milion të cilat mbrëm publikisht kryetari të Tetovës i juaj dhe gjithë të Tetovarëve, tha, janë shpërdorë, kanë shku tek kontot të cilat nuk kanë kry punë për komunë. Kuptoni, është kryetar komune. E ju po më thëni, është insinuat. Meriton brema shumë të Tetovarë me dëgju ish kryetarën e vetë? Ju s'po e merni për bazë këtë punë. Po e thëni, ju po barikadoni vetën nga qëfar do eventualisht përgjigje që mund t'jepni. Insinuat, nuk është insinuat. Unë them edhe një herë që është shumë tendencioze. Ku është tendencioze? Që ka bërë zotë i kasanja? Jo, jo, si kontrat në vepër, të nëzire në mjetit të cilat nuk janë kontrat në vepër. Po pëse s'po tregoni juve, qka nuk është kontrat në vepër? Për ashtu se... Me amna të përveqëm, sepse njeni bezoni, unë i një të gjithë punëtorët në 21. Se cilin për i tyre, këtu jenë të gjithë, unë e kom kontraktu dhe kom lidhë marveshe me te. Si kryetare komunës nuk po aludoj që ju bëni të njëjtën punë. Nuk po aludoj. Po është e pa mundshme mësë me ditë si sa njerës keni pas punësum në bazë të kontratës mbi vepër. Dhe sa në bazë me vendim punë. E dini sa njerës me vendim punë e keni pas në komunë? A na e thëni publikisht? Sa janë kanë qenë? Mendoj se mbi 400 persona. Mendoj se nuk po thëni kaqë. Po për është të e se da ju ka qenë një qështi dinamike. Sepse nuk po dëni me u kapë unë e nesër ose kush do pi medjave për fjallë. Po pëse ashtu, kërë nuk është sinceritet më opinionë, po. Është shumë e sakt që unë komunën kërë kam atë në vitin 2013 e kam gjetur të mbipunësuar. Dhe në fakt, ajë mbipunësuar... Ashtë e sakt që keni nëzirë në këmpi punë? Jo. Do më thonë se keni nëzirë kërë këmpi punë? Jo. E pëse se keni nëzirë? Që ka dhim paraja qytetarëve për projekte të tjera? Për arsye se qasja ime ka qenë që ne
ata njerëz kanë qenë të punësuar në bazë të ligjit për në punësa shtetëror. Dhe ju nuk mund të përjashtoni njeriu nga puna nëse nuk paraqitet 30 ditë në punë, i cili për ashtu raste normalisht gjithsesi që ata që kanë kontratë vive për stanor punë, çysh i keni mbajtur? Po ku janë paraqitur punë ata? Ku kanë dhënë shkrimin? Ju thoni ashtu, ju thoni, unë nuk them ashtu. Unë e pyes, nuk po them. Po, ama ju pyes. Unë ju thoni, ju thoni, ama ju thoni ata nuk kanë ardhur në punë, unë ju them që kanë ardhur. Tani si është puna? Po mirë, më thoni kush ka orpi aty në që ju thoni të gjithë kanë orë, ka raportet të punës, ka raportet të punës. Po të gjithë, normal çdo kush ka bërë raport për punën e vet. Se zoti ka thonë mbrëm thoshte me zë kemi gjetur në arkivat se ku janë dokumentet për me pas se kush çfarë kontrate mbi vetë. Çdo kush ka pasur raport. Mbani me ku keni lënë ato dokumente? Sinqerisht më pas. Ka pas shërbim i cili është marrë me atë. Ka qenë tek ju kur ka. Edhe një gjë tjetër plus asaj që çështja e administratës, si çështje e të punësuve komunal, veçanërisht e të punësuve të cilët janë me vendim, është kryesisht obligim formalo juridik i sekretarit të komunës, edhe kjo është e vërtetë. Dhe ato këto kontrata si keni nënshkruar juve? Po na thoni kështu publikisht? Një pjesën më të madhe të kontratave kam qenë nënshkruar. Sa prej tyre pavarësisht? Ata them që nuk kam marrë sot që të flasë për numra, për sa, për jo, për, nuk për them për këtë listë, po për pës juve. Aha, po juve, varsisht për angazhimit, ka pasur për shembull ndë një gjysë vjetor, kur ka pasur më pak angazhimet të themi vetëm 20 persona. Ka pasur periud, kur ka pasur nevoj për shembull është rritë sasia e punës apo gabariti i punës në përshkolla, atër ka pasur angazhime më shumë. Periude e verës ka pasur angazhime më pak, varet për nevojave. Ma thoni, në përvonin puaj si kryetare komunës, kur kini pasur organizime, qëfar do të qofshin ato? Jo partijake, por në të mirë të komunës, si i keni protokollu shpenzimet? Kryesisht ka pas vendim këshilli për pranim të donacionit. Për arsye se pjesën e madhe të donacioneve, të cilat janë bërë për të realizu, për shembol, festivalet të ndryshme kulturore, ato kanë adhu, do me thënë, me antë vendimit të këshillit, kanë kaluar në për procesin e këshillit. Për shembol, a njëshi, për shembol, e vënë, kompani të ndryshme, kompani, të cilët kanë okay. bërë, do me thënë, donacion, si ku për festivalet të ndryshme që bëjnë. Okay. Dhe do me thënë, ajo pranu, në përmjet të këshillit komunal, këshilli komunal i ka pranu si, si donacion dhe mandi administrata. Ma shpjegoni një lutna, këshilli komunal dhe komuna kanë dy kontot ndryshme? Jo, nuk flasim për konto. Po, këshilli komunal... Po, të një donacione për mua, pare. Po, po. Pare, që shi kanë marë këshilli komunal? Kuj ka që? Një sekund. Këshilli komunal ka sjell vendim që pranohet donacioni, po? Mjetet do me thonë hynë në konton e komunës, komuna ka një konto. Nësë është të blokume qysh, bro. Qysh në kur janë blokume? Po, në ato raste, ka pasur marveshje të ndryshme me kompani, kemi kërku ndo njëherë gjyqi na ka leju, ajo na ka dhënë hapsirë që të mundemi të funksionojmë. Janë protokollu me këto të vendime dhe gjyqeve krejtë e kjuvatë? Po sigurisht. Nuk mund të kemi... Se ma hirën tatë shumicën e 8 viteve, ka qenë gjyqe logaria blokume, nëse keni pas sponsorime, i kanë që parë në gjyqe logaria blokume që keni pagu. Po, po. Për ashtu se kemi pasur, për shembull, limite të veprimit, ajo quhet limit i veprimit, e kështu me radhë dhe në kohë të caktume. Mande ka pasur kohë kur nuk kemi pas limite veprimi, atër kemi qenë të blokum. Dhe me thënë, në gjithë situata ka qenë në këtë mënyrë, dhe me thënë, kemi dhe pru. Ka pas dy linja faktikisht formës përkrahjes financiare të këtyre aktiviteteve për cilat flisni. Dhe me thënë, njëra ka qenë në përmjet donacioneve që janë pranuar zyrtarisht nga ana e këshillit dhe mande zyrtarisht ka shku procesi pagesor, dhe tjetra ka qenë me shpaljen vjetore komunale. Dhe me thënë, komuna ka pasur shpalje vjetore dhe të gjitha shoqërit kulturore, artistike, shoqata sportive, kështu me radhë, janë paraqit. Dhe mandi ata janë paguar në atë bazë. Tani, a ju kujtohet, kur i referohen me shoqatës kulturore artistike Gjelladin Zeqiri, ju vë thotë, qka? Sepse u apostrofu më bram, dhe u thanë që njerëzit të cilët janë aty me kontrata mbi veprën komunë, është kështu, ju kujtohet kjo rast juve? Jo. A mund tjetë e sakt kjo? Do me thënë, shoqëria Gjelladin Zeqiri, ashtu, ju vetëm ajo shoqëri, po shoqëria Gjehone e Sharit të kështu më ratë. Po, okay. Do me thënë, të gjitha këto kanë qenë pjesë e konkursit. Dhe momentin kur ata kanë kaluar dhe janë pranuar, do me thënë, projekti i tyre në konkurs, mjetet u janë lëshu në gjirologari. Do me thënë, ata asë njërë për i tyre nuk ka qenë me kontratë mbi veprë, pi artistave. Nëse eventualisht... Jo, jo, jo. Vetë më lejoni, do me thënë, nëse eventualisht ka pasur rast që ndonjë aktivitet
ka pasur nevoj për ndonjë aktivitet shtes, ta zëm të ndonjë artisti, nëse shoqëria, jo vetëm kjo, po cila do qofte ka paraqitur si të tillë, atër sigurisht shërbimet e kanë pa të udhës që në këtë mënyrë, për shembull në bazat pagesave një mujore të mbulohet me kontratë si punë. Për komunën, po ato kanë qenë raste të ralla. Në organizime, eventuale, një rast 2019, nuk e dija ju kujtot, po e potencoj për opinionin, sepse u apostrofuam brëm, sepse ka një komunë, ka një faturë në komunë me në vlerë prej 1200 euro, 80.000 denar. Se unë jam mësu me euro shkaku se jam i Kosovës, dhe pra të zbëdu më anëzon për më, 80.000 denar. Nuk është pagu endo ja faturë, është bo, se unë gritë dilema më brëmë, nga zoti Kasamja ka qenë në organizima henë politika, po ka qenë për komunë, nuk e di, po u lajmru. Pra në arre dhe zotri ju që menagjën këtë biznes dhe diskutova me te. Nuk ju ka shly borgjë që është kriju 2019. Dërsa ai borgjë figuroj në listat e publikuara nga komuna e juaj dhe imja e Tetovës, në të cilin thuhet se kjo borgjë nuk është borgjë për shkontran bi vepër. Në fakt... Ai zotriju, me të cilin fola une, zotriju Mazlam Salaj, se kom edhe të citu këtu, se diskutuam e të shumë hapër, është kini marë pagjën do një epikum, është ta kur njëtë. Kur njët për komunës? Por ato në listë figuroni se parët të cilat kanë shku në gjire logari dikur. Unë kjo edhe njëhet dëshmonë se të pagesat e ndryshme të jullutem... Zoti Kasami mos e harroni, se ka bo Zoti Kasami. Personat të ndryshme fizik, do me thanë, nuk janë pjesë mjetë apo lëndë kontratave. E keni parasysh. Unë këtë po e them. Prandaj, këtu e shohë tendenciozitetin e kësaj pune. Për të bë një generalizim, do me thënë, dhe për të bë famë të madhe se diçka, do me thënë, nuk është në regullë. Në qoftë se ju, në qoftë se ju... Ati zotriut, ati biznesi, borgji, ju ka pare me ndu me ju shly me kontratë bivepër. Kuptoni? Kjo për mu është e pakapshme. Kemë kriju një bërgë si kompani një stë një shurënë, kemë organizu një hengë dikon, dhe ato me marë si shpenzim të kontratës në bivibë, është shkelje, bre? është shkelje? Unë them që gjithë shka... Një procedurave, gjithë shkafit për çka shërben një bugjet? Gjithë shka e cila është punuar, do me thënë, ka qenë në kuadrë dhe në bas të ligjit. Prandaj, edhe njëherë them se tendenca... A ma është në regullë këtë që po a thëmjo, a është si tendenca, a ju duket jo në regullë që të regjistrohet si shpenzim, një shpenzim, një drejke, një darke, një ahingi, një ceremonie kulturore artistike, i përshëndet shumë me dasha mirësi shëshin kulturore artistike, se s'ka të bëj me ta, se s'ka të bëj me komunën që ju i kini u heqë, jo me ta. Dëm falni që normalisht unë nuk mund të flasë për se cilin shpenzim veç e veç. Po edhe njëherë... Po ju lutem, nuk ka qenë praktika e ti. Kërë keni poshë kontën e mbyllun? Jo, tendenca ka qenë dhe vazhdon të jetë që të gjithë këta pagesa dhe persona të denigrohen dhe të nëziren dhe të tregohen si njëdës të cilët janë angazhuar në kontrat me vetë. E forma, pro forma, si formë, që borgji i ngarkuar komunës tipet me kontrat bive për një x, y, y, individi, si forma ju duket në regullë? Gjithsesi se në qoftë se... Kino dhe dy mandate një komunë. Në qoftë se ajo është në kuadër të ligjit, nuk është problem. A mërë si kur është penzani drejke për një kontratë mjë dhe e për... Eventualisht, s'po thëmë, unë e për vete, kom probleme, ka përdini. Unë e di që njëzit të cilët jenë angazhu për kontratë në vepër, kanë bërë punën e tyre dhe nuk janë përdoru. Për ju kajtoj veç sa thatë. Nësë është në kuadrë të ligjit në regu. Po nësë është në kuadrë të ligjit edhe mund të ndohë. Amor, si praktik, bezonja rifi, qysh? Shikoni, kontrata në vepër nënkupton pun që është bërë për komunën e Tetovës. Unë me përgjithsin më të plotë them se të gjithë ata, njëdhës të cilët janë angazhu me kontratë në vepër, kanë bërë pun për komunën e Tetovës. Kurse, ata persona... Qysh mundëni me faturu një shpenzim XY shoqate për me pagu me kontrat në bivepër, zoti kolonja njëjt. Qysh me kontrat me bosin në punës të komunës, një artist që ka pedigri 20 vjetë, mi u mori mazhët gjithandej në publik, në Kosovë, Shqipni, me boha i gare, dikush me te, dhe asë nuk ka nënshkru, zoti kolonja. Nuk ka nënshkru. Edhe njëherë, them se unë jam shumë e sigur se jo vetëm
Zoti Kolonja, për të gjithë artistët të cilët kanë qenë të angazhuar, kanë qenë në kuadër të projekteve të caktuara që kanë qenë të natyrës kulturore. Si tendencë, për thamë, si është në mundur dikush një artist i madhë me kanë në punë si komunë, se s'ka punu për komunën, po e ka kry një shërbim për cilin komuna e ka kontraktu. Jo lutem. Llogaria bllokume, po i bëjmë me kontratë mbi vepër, është kështu? Në punës i komunës së Tetovës është, do me thënë, ai person i cili në bazë të ligjit për në punës së shtetërorë është angazhu në komunën e Tetovës. Të gjithë tjerët, do me thënë, të cilët janë angazhu me kontratat të ndryshme, nuk e kanë këtë status. Mosu kapni për një terminologi, po ju e thoni terminologi, po mirë dhe po e kapni për një terminologi, po kapi për fjale, se e dinit ku e kisha qëllimin. Qëllimi është të qysh mundën një artisti me bo një kontrat mbi vepër se do t'jem shumë i kujdeshëm para. Jo është, po e kupta një ku po them. Qysh mund një artisti të madhe cili i ka, së cili artist, gjithë kumë botë, Dua Lipa, Beyoncé, Jay-Z, këndë dhe së cili prej tyne për marë, prej Amerikës këto, do e lypin, qmimin, hakun e tyre. Hak, po foli për hak, që me më kuptu krejt. Më thonë, zotrik, Selami Kolonja e ka kaq hakun. Edhe juve hakun, ja keni pagu, si kur të ishte, si kur të kishte punuar, ose aludohi se kishte punuar, për komunën sa ishit jo kretare. Kontrata në vepër, kontrata në vepër, nën kupton punë, për komunën e Tetovës. Po, a i ka punu një ditë. Dhe në të një koncert e ka pasë. Ju i keni dha pagë mujore. Në disa, ose vetëm një herë. Për arsye se të gjitha ta të cilët janë angazhuar për punë në komunën e Tetovës, kanë pasur obligime që edhe të bëjnë raport, edhe në të njëjtë në kohë të japin projektin e duhur. Një koncert. Një koncert ka dha. Një mega koncert. Ndër më të mirë që ka po Tetova. Por, ka figuru me mujtë të tanë, si njëri që ka marë pagë prej komunës së Tetovës. A u a shpjegova që me më kuptu sakt për që po thamë? Edhe unë sakt për ju shpjegoj që është fjala për projekte të ndryshme të natyrës kulturore. Një ditë ka punu zonja Arifis, ju po thoni ata që ka punu që ka ndoqë, një ditë. Po thomë në Zoti Kolonja më ka thamë. Unë në të njëjtën kohë, qdo punë e cila është bërë, a i figurën me mujtë të tonë që ka mërë pagë. Ka raport për punën që ka pasi. Sepse s'keni arrit, eventualisht, po dyshoj, po supozoj, po paramendoj, ju ma thoni gabi me kifat meru, ne pranoj, që s'keni arrit, me a pagu shumën për një herë, po e keni bo. Por më s'ton me këste se për më vjenë marrë, me më dëgju Zoti Kolonja, që shpo thonë me këste ja keni bo. Unë vetëm mund t'ju them se u jam me njëse të gjithë atyre të cilët janë angazhuar në komunën të Tetovës. E respektoj, po për tjetër që ka bjo fulma. U jam me njëse të gjithë atyre të cilët janë angazhuar, e kanë dhënë kontributë. Ka punu një ditë, edhe juve ja keni nda me këste hakun. Ashtë e mundshme kjo? Unë nuk mendoj se a i ka punuar vetëm një ditë, po ajo është qështje e debatit. Po mirë, ja keni bë, anglisht i thonë installments. Ja keni bë reimbursimin ose hakun, ja keni pagu me mujtë, se s'keni mujtë me pagu për njerë. Unë edhe njerë. Mund t'jetë kështu? Edhe njerë, them se nuk çdo kush i cili është angazhuar për të bë punë, ka bërë një punë me nder dhe respekt, dhe ne në të njëjtën kohë, po ashtu në mënyrë shumë respektabile, kemi bërë obligimet tona ndaj tyre. Shik Jallak, cila nga viti 2009 është në procedurë falimentimi, e sot me pronësim bita. Ma thoni, që është punë e kësaj? Daka Davidovicit të famshën që po e përmanën gjithë në Tetovë, ma përmanën sot XY në raste, biznismeni kontravers, dëgjume dhe në përgjime, tani 2019-ën, për spari herë paraqitet si pronar në një sipërfaqe për 6.000 metra katror. Me njëherë pas formimit të qeverisë, kuptoni në detaja të shkruara, pra ndaj, po kam shumë kujdes që është përlezaj. Në shkurt të vitit 2021, me procedurë përshpejtuar, me shumë, si që ma kanë shpiguar sot asambleistët, që proceduralisht ka pasur pros and cons, që ka mujtë të djetë shkel, ose mund së me qitë, ju ma shpigoni. Por pas studime në ndikim ekologjik, nëse ma thoni është ndryshe, me shumë dashamirësi, dhe një dit pas formimit qeverisë së fundit Republikës, Këshilli i Komunës Tetovës ka miratu planin urbanistik, pa dëgjim dhe pa konsulta me qytetarët. Është kështu? Ju kujtohet kjo rast eventualisht? Shumë mirë. Këtë rastin, do me thonë Komunë e Tetovës... Ka pas dëgjim publik? Është konsultu qytetarët? Ju kujtohet? Për çdo plan publik, asë një plan nuk mund të kaloj pa dëgjim publik. Për 5 dit, 300 faqe. Dëgjoni. Do me thonë për 5 dit, po du me potencu, 5 dit, 300 faqe.
Plani për cilin flisni, do me thënë, është fjala për... 233.000 metra katru. Okay. 233.000 metra. Sa hektari bjen kjo? Planin për cilin flitni 23 ju. 23 hektar. Planin për cilin flisni ju, do me thënë, është njëri prej 26 planeve të cilët kanë kaluar, do me thënë, në këshillin komunal të Tetovës. Vetëm për këtë. Unë ju tregoj se janë 26. A janë, unë mendoj se 26 plane bile janë pak. Për këtë pjupës, vetëm për këtë plan. Sa i përket këti plani, do me thonë, këtë plan ka hyrë në procedurë me kërkes dhe me planifikim dhe me propozim të një kompanije të tovare, e cila paraqitet si propozues i këti planit detalë. Do me thonë, një kompani të tovare, do me thonë, paraqitet si propozues i planit detaj. Po e okay, dija, sa është drejt, është drejt. Është ligjërisht, edhe ma kanë shpjeguar. Do të jem korrekte. Po, ma kanë shpjeguar. Dhe Këshilli Komunal apo Komuna e Tetovës, në fakt, në qoftë se bëhet propozimi për plan detaj, atëherë i kryen procedurat e përgatitjes së planit detaj dhe të njëjtin e dërgon në Ministrin për Transport Publik. Me qëllim që Ministria për Transport Publik t'i jap jo vetëm mendimet, po edhe të qartësoj a ka probleme të natyrave të ndryshme për të vazhdu procedura e mëtejme për kalimin e planit detal. Dhe ky plan detali cili është dërgu në dy herë... Po të një s'ka qenë procedurë për shpituan? Jo, s'ka jo. Absolutisht, nuk ka procedurë për shpitu me asë një plan, s'kemi. Dhe edhe një herë... Edhe një herë them që ka shku, do me thënë, dy herë në mendim, është këthy për i mendimit, dhe në mbledje të regullt të Këshillit Komunal të Tetovës është votu dhe ka hyrë në fuqi. Në të njëjtën kohë, po ashtu plan të ngjashëm detaj, do me thënë, kemi në disa afërsina tjera pikrisht. E që është e sakë që Zotin Davidovic është, Daka Davidovic është pronar, apo? Pronar, jo, pronar në dokumentet e komunës të Tetovës, do me thënë, nuk paraqitet Daka Davidovic si pronar, për arsye se... E dini kush, apo? Për arsye se nuk ka procedur të bartjes. E dini kush është Daka Davidovic, zonja Arife? Keni dëgju, keni lexu për te, keni bë Google për te kush është? Kam dëgju, po me gjitha të edhe njëherë them që pronari... Është mi me pas Tetovë një investitor të tilë, pa anë atë e me mpjo, vesh juve se ju e dini historinë si gullonë. Pronar... Ma dini një shumë ma mirë se unë e historinë. Po, pronari asaj toke, unë duat jemë, do me thënë që t'jemi korekt. Pronari asaj toke... Po dhe pjo pësë për Daka Davidovicin. E qka për atë? Asë një asë e di. Si ta? Asë nuk e një, asë ta kam taku, asë e di. Një investitori t'il i duhet si pas jush, është pjo pësë. Investitor për planin. Për planin. Për investitorin. E investitorin. Dhe emnin e përveqin. I duhet kini pas shumë nevoj për te? Investitor për... S'kini pas nevoj? Investitor për planin e... Për Daka Davidovicin pjo pësët për 4 nëherë pja kujtojnë e mo, lënja të tjiret. Për zotrijun në fjallë pjo pësë. Ama si investitor për planin në fuqi nuk është Daka Davidovic si e para. Dhe ju duhet më lejoni që t'jem korekt me termat. Në me thënë, për planin në fjallë, në me thënë, investitor është aji i cili ka propozu planin dhe kaqë. Në ndërko, është ngritur, do me thënë, një procedur për të vënë, për të rishqyrtu këtë planin, një iniciativ në Këshillin Komunal të Tetovës. Dhe një pjesë të parku, të shqytitorës, të përfshinë, të gjepatë, është përfshi këto? Një pjesë e planit? Unë du të jemi qarë, se për këtë punë. Dhe nuk, e shkoj këmë po dhe vendin, e shkoj, jo, s'ka tendencë. E du të, a mund kam nevoj që të temë. Du të temë që... Nëse në këtë parcel është përfshi edhe një pjesë e pronës publike të parkut, po apo jo? Jo. Po të tani jo. Jo. Të të varet ju të gjënë. E, do me thënë, në këtë proces edhe procedur, me përgjithsin më të madhe, sot edhe dua të themë, që as kam hesape, as kam bisedu për hesape, as hise, as drejt, as kur gjo. E qështu. Kështu që të kuptohemi për këtë punë shumë qartë. Se, unë nuk kam shku të bohem kryetarit e Tovës për ta udhëheqë me gjitha të probleme për të nda hesape, si dikush do të donte të kishte mundësi, edhe si dikush tani... Nuk e ka ndonë në gjatë mandatit ju, s'ka ndonë që tash. Nëse harroni, mos e toni, kjoj kryetar, se s'ka të bëj me këtë kryetar. Jo, nuk e të bëj me ju, ju këtë ishin kryetar. Unë e tregoj, a isha e qartë. Si ju po thani, s'ka marrë, s'ka të bëj. Po ama, në të njëjtën kohë... Letë është mja gjujtë ati, sa i s'ka faj për këtë bëjtë. Në të njëjtën kohë, ajo procedur,
më thënë, ajo procedurë, ka qenë një procedurë cila ka shku, do më thënë, në bazë të një procesi shumë të regullt administrativ, cilin juve faktikisht edhe nuk është se mundeni të ndalni përshkak se jeni pika e fundit në të cilin ai proces kalon. E po më thënë, ajo... temi që pronori shikë e logët, ashtë një biznesmen të të varë, dhe që da ka shku, së shma ku gjemë këtë punë. Unë thashe dhe njëherë që propozimi i planit detal është propozim i bërë nga biznismen nga Tetova. Nuk është propozim i bërë nga dikush tjetër, nga jashtë, asë që kam bisedu, edhe njëherë them, unë kam shku në Tetov me u mundu, me bë sa më shumë punë të mira, për të bë ujësielës, për të bë bulevare, për të angazhu për të punë, se keni problem. Qështja në kazerm nuk ka ujë. Zotri, jo thot, zotri, fatmi sa i përket për ujtin në Tetovë, se për lezoj sak që shë thani, jetoj në zamër të Tetovët, për asë njëherë nuk kom mund të bëj dosh në katin e dy të banesës tam, se asë njëherë nuk ka pas shtypja, zotri ju, me emën dhe mbjemën, Hidajet Tahiri Lagja Tetex. Ne kemi bisedu shumë herë... Zotria, me në rajt publikisht të mjë ledzuajmë një, nuk e përsoj që e përna të. Ne kemi... Po ju ka dhej se njështë po shkrujnë, po reagojnë për asoj që po thëni. Kemi bisedu, do me thënë shumë herë edhe kemi tregu që kemi edhe probleme me rjetin e kështu me ratë, po nuk mund të mohojt fakti se kemi ujësiel së tri. Kjo është e vërtetë dhe qëndronë. Edhe një herë për rastin në fjallë, besoj... Që ka ujësiel së tri e thatë, unë e pyta, a ka ujë? Se ujësiel se është infrastrukturë, e keni regullu dhe e keni bo për me pas ujë. Ky zotnia me bo tush. Ky s'mun bën tush, ajë në kazirëm, s'mun pin ujë. Sigurisht që ato janë... Këta njësë po thonjë s'mun, s'ka. Jo po thonjë, po këta po thonjë ju. E për rastin për cilin bisedun para praktisht, për ujë, për ujë, për mana. Mendoj se ishe shumë i qartë, edhe ju falenderoj për mundësin që ma dhatë, që edhe një edhe të qartësoj këtë punë, se unë nuk jam as tregtar, as hesapçi i qytetit Tetovës, ashtu si tendencat janë që të denigrohem. Ska ujë në udojgjën hidroforat, po të tregoj kryetarës. E po, për këtë tre mujë, po. Po, qysh po, keni bojë sjellës për djekën hidroforat, se më gjithë njerë hidroforë se s'ka shtypje. Për tre mujë, për këto, ja po ju tregojë. Që të kuptojnë kretu, hidroforë nuk gjithë njerë në shpi, kërë ka ujë sjellës e në mirë. Për këto tre mujë ditët e fundit, po, për këto tre mujë ditët e fundit, një mujë ditë... Fajnë e ka Bilali. Fajnë, zotë i Kasami, kërkojnë dje, se thash Bilali. Për një mujë ditë kishim problem serios me pa ujësi. Zotë i Kasami, kërkojnë. Po, edhe, jo, nuk thomë se i ka fajt, zotë i Kasami. Po, ju po të në këto tre mujë ditë, po të në këto tre mujë ditë, është qeverisja Kasami. Për këto tre mujë ditë, për shembol, një mujë ditë kishte pa ujësi serioze. Si pas informacion, pa ujësi, munges ujë, po. Në pik të dimnit. Në pik të dimnit. Dhe kjo është për arsyese, në me thë një mujë ditë edhe ishte problem, ishte krize mave. Dhe ajo është për arsye. Për 8 vjetë të qeverisë të uaj ka pas ujë. Ka pasur situatat ndryshme të kësaj natyre. E bukur kja. Ama ka pas situatat. Te unë 8 vjetë ka pas ujë, tash kote. Jo, ama nuk e thash bashkë. Po kështu pa e thapë. Oke, ju po e përshkë. Dojshin e vidon, dojshin e vidon. Oke, do me thënë, ku unë ju tregove edhe parës, ku ka defekte, ka problem. Gjatë këtyne 3 mujë ditve, një mujë ditë për këtyne 3 mujë ditve, kështë problem me 2 shakta. Në dalje, do me thënë të lishnicës. Po me raportu e disa kësa problem. E është pjala, do me thënë për terene të randa, të një që në qoftë se defektet, ju ndodhi në periuda dimnore ku keni vështirë me qasje për membri, atë vërte ka problem. Ashtu probleme kemi pasë edhe ne, probleme ka edhe tani, do të ketë edhe në të ardhme, se ne nuk mundemi të ndrëmë geografi. Po ja keni lozë të Kasami me trashëgu këtë problem. Ha, ju lutem, po do me thënë, ne kemi ndërtu i sjeles, ndërko që aju i sjeles, si ku shdo gjë tjetët që menë të re... Po e kemi ndërtu gjatë mandatit të amortizu, pra. Nuk është ashtu. Po si është ashtu, do të njështë me hidrofora me që ujnë shpi. Amortizimi, nuk është vetëm amortizimi. Keni situata naturore, ku nuk keni edhe njërëzit që po nashkrujnë. Në nuk mujnë me shpik që njërët ju ka djegë hidrofori. Që në kazermë, s'ka ujë. Që të të teksi, s'ka ujë. Së më në shpiku, se më shojnë njërëzit në të tovë që kur si kumë po. E në vje marë për tyne. Po ju po thë jo të letë me probleme, të cilat probleme kërkojnë mirëmbajtje të regull të rjetit të ujësielësit. A është e letë ajo mirëmbajtje në atë teren geografik, unë e them se nuk është e letë. A fakti që Zoti Kasami thotë se në mënyrë magjike i ka zgjidhjet për kretë, ajo problemi ti. Unë tërkonë, do me thënë, kam të regu se ne ujësielës kemi, po ajo nuk do të thotë se nuk kemi probleme. Qartë? Për e lëmë e kaqë. Zonja dhe Zotri, ishte me neve Zonja Teuta Arifi, e cila nuk o përgjegjë, me dhe dëshirë të saj,
Për x, y arsye. Unë, edhe zoti Fatmir, se harrova mi thonë regjismi mi njërë sahere. Unë, dhe kërë kishim para 5 vjetë e zotin Ahmeti, para se të formohi qeveri, ju kujtohet, kërë ishet me zotin Izet Mexhiti edhe me zotin Dgostivari, Nevzat Beta, që shkon një si treshe për negociu, 27 herë kom pyet, a e bën me vëmëron apo jo. Po atë natë mi ka numru regjia. E sa të se thashtë se kom besu kur një temë që zdoj përgjigjën e pyetje. Kur? Kur se kësha besu që pranoni me shumë letësi ftesën që u bëna publike, po, bra, sigurisht. Që të vini këtu, amo që të mos përgjigjeni. Për gjitha për temën numër një në qytetin tuaj dhe të dashur time, se kësha besu kur në jetë. Zoti Fatmir, unë jam përgjigjur ftesës tuaj. Po, amo pytje vërë. Dhe gjithmonë do t'i përgjigjen ftesës tuaj. E debatit me Zoti Kasami? Kurse në... Tregoni me publike shu ju kom thirë, po s'kini pranu, se mu po manzon kitë për të madhe për këtë punë. Nuk kam ardhur, vetëm më lejoni pak, do me thënë nuk kam ardhur këtu që të bëj debat me një kryetar i cili faktikisht me një kryetar, po faktikisht temat janë të vendosura nga ana e ti. Temat janë dhe në televizionin tonë. I kom përgjithësi, kuptoni ju, bëjmeni shumë hajgare punën ti. Jo, nuk e marrë ma shumë seriosisht, unë kam madhë me seriositetin e madhë. Unë e kom shumë përgjithësi publike, sepse të sanë në tonë emision të këneve, në televizionin tonë. Profesionisht nuk kom qare, pa ju pasë mesafirë. Unë kam madhë në debat për shkak se ju më keni ftu, për të bisedu, për temat të caktume dhe jo për të bë debat me kryetarin i cili ka kërku, ka kërku, ka kërku të bëhet kryetari këtë tovës, dhe momentin kur që tashti e ka marrë, edhe si nusët kur martohen, e që tashti i vjen rand, edhe ati jo së më levjera, jo së në bëj këtë, jo ati vjen punët rand. Kohët e telave... Ajronë se pat heq, inëzini listat, inëzini kontratat, për cilat... Kohët e telave... Nuk e thatë, një ore gjyë, nuk e thatë, mështoni, po po se nuk e thatë. Kohët e telave... Nuk e thatë në asni moment që jënë rana. Po, të nësërimit... Se thatë... Të nësërimit mbaru. Nusja thotë që to për më bënë... Më falë, që për e thëmë se bëbona shumë katonarë. Vjerë ama kojnati. E, prandaj, koha... Ose vjerë. Po, koha e nësërimit... Se për më dëgjojnë qikat e mija, mendojnë që e kumë lukëtej. Po, koha e nësërimit të Bilal Kasamit më baroj, o mi të veshë skutacën të kapet për punë. Nëse sënë e bënë punë, janë i mojë. Po, kontratat një dhe për... Po, telefonat mobil, po, kontratat me restorane, po, kontratat me shëqatat, kulturë artistike... Ato nuk janë qështje të ti, nëse ka dilema, le të urdhnoje, nuk e kam problem të përbalem me se cilin qoftë institucion për padit që do i boje, për shtegun e bicikletave, për ujin që e kom sjellë në Tetovë, për autobusat, për njerëzit që punojnë, e kështu me ratë, për gjitha le të urdhnohet boje padi se nuk frigohem për të përgjigj për punët maksimale që i kam bërë. Nuk po përgjigjeni. A kjo, kylloj debati, kylloj debati. Shumë e bukur. Po, kylloj debati. O, zotë Rumina, kylloj debati. No, zonë Arifi se po dalë pikurës të një gentleman. Nuk i njënë të tovës, nuk e meritën të tova këtë debat, përëndaj. Ju ljutna. Si alejoj, më kuptoni. Nuk po i përgjigjeni opinionit për kontratat e lidura gjatë menagjimentit tuaj me komunën. Nuk po i përgjigjeni. Sepse po thënë jënë insinuata. E ata njërë që folin. E ata njërë që të në ditën e mundojnë. Qysh është e mundshme? Nuk pranoj. Qysh e votum herën e parë? Qysh e votum herën e dy? Nuk pranoj të hy... Ju nuk e pranoni, po. Kjo është fakt. Nuk pranoj të hy në nivellet të ulta të debatit se nuk e meriton qytetje. Amo, që është i transparencë, be që është i nderimit aty në votuzve tuaj të cilët e nga partia, e që sot nalim, apo e shefat mirë, që me gjithat këtë me librez është punësu në komunë. Cilën librezve? Me po librez në BDI-së, jo timen, u s'kom parti politike. Ja, politat të shumë se me librez, cilën librez? Po që, më mani me zonë më sanate, më mani më së mani mund pyte, në pyte kontratat dhe vepre, po thëni ju. Së më du me folë për atë punë. Jo, normal. Jo telefonat, jo sëmë telefoniste. Po, së jam telefonist. Po, së po tëmë që një telefoniste e zonë. Unë kam atë me folë për projekte, për qytetin, për dhe tovën, një doni me folë për telefona. Po, nuk po tëmë. A nëse zëtnia, nëse zëtnia së në qëtë punën të rezi, edhe ka nevoj me folë për telefona. Une nuk jom këtu me folë për telefona. Urë, noni, flasim për projekte, për gjana, për qështje... Unë jo pyta, a i keni faturu shpenzimet me kontratat në bivirë? Po thëni, nëse është ligjore, po.
Kështu ma thatë bre? Po, elementi ligjor është më rëndësi, po sigurisht. Po, e thatë. Po, e thatë. Normalisht nëse ka e bazë ligjore. Na të gjithë mund të kuptojmë, të që nuk jemi jurist, nuk jemi përvojnë institucione, është funksionit tasha, se dhe me këpo mu i ka pështeti lokal, edhe me këtë formë. Po, që është jo, po vetë ma thatë. Une saksisht e disi që ka tasha. E vetë nga përgjigje që ma thatë. Tash që gjdo kush i cili është angazhu me kontrat në vepër ka bë punën e vetë. Unë e folja për shpenzime të... Ua kuptoj shqetsimin të gjitha ty në personave, të cilët u shëtitin emnat në për Facebooka për shkakse, dikush pa mundësin e vetë, pa punën e vetë të në thamë. Po folni për ta, sepse ju i kini shkru kontratat e tyre, s'po do një me folë për ta. Edhe u them që absolutisht të mos kenë asë një dilemë përsa i përket punës dhe respektit me cilën e kanë kry punën në tyre. Nuk i kini bërë gjuve, zotit Selami Kolonia, me të regu se si i kini angazhu? Sinqerisht për pësë, si që një njërë zore, nuk me ndoni që du të mi u shpjegu të të varën që është e zotë i Selami Kolonia. Unë me ndoj se i sqarova gjërat. Jo, për zotë, jo, ta të nësë po foli, mas një e me të meqën. Pas qështë është angazhu, a u paguni muja, a u paguni vjetë, qështë u paguni vjetë. Në qoftë se është fjalla për një nivell. Unë ju pyta, a nuk me ndoni se i keni bërgjë familjes Kolonia? Shpjegim, ju po më thani, u shpjegova, jo. U shpjegova, po, sigurisht. Çdo kush i cili është angazhu në komunën e Tetovës, ka bërë punën e vetë me ndel, dhe ka marrë për kranë. Po, ju pësë për zotin Kolonia, po më thani, është angazhu në komunën. Unë them edhe një hedhë që... Jo, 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 po, ju pësë për zotin Kolonia, po më thani, gjithë kush që është angazhu në komunën. Nuk apostrofoj njëdhës, nuk ka masë që të mere ma. Bërgjë, kuptoni, bërgjë ndaj një njeri o cilë është artist. Dhe që ti kush nëse jo, formën për mja pagu e ka zhjithë me kontratë direkt. Për shkak se ne jemi ndjerë, për shkak se ju pyta, më tha që nësa jo ligjone, botë edhe ashtu. Për arsye se ne kemi qenë bërçlin dhe të asaj vlere kulturore të qytetit të Tetovës, e kemi bërë Tetovën në skenë të kulturës, a nuk i keni bërçë? Jo skenës artistike... Nuk do të... Po flasim për skenë, flasim për fenomene, po... No, për zotrin Kolonia Pjopës, a nuk i keni bërgjë? Unë ju thashe dhe një, dalimi në mes të flisni për fenomenin, edhe të flisni për të apostrofoni njërës... A është fenomen që komuna ti paguj? Për mes kontratave, sepse nuk është jo ligjore. Nuk është jo ligjore, po nuk është fenomen i përhershëm. Po, është i fenomen, po thoni jo. Por dojem në kam figuru mrena që nuk e dinë se si ka figuru. Për arsye se janë keqëpërdor nga ana e kryetarit aktual. No, nuk i ka... Dëgjani, mos e bani këto punë publikisht. Po, ju lutem. Njerëzit do të një kuptu drejt. Zotri Bilal Kasami nuk i ka nënshkru asë një prej atyre kontratave në bivetë. Po ka marrë të drejtën që ti... Asë një prej tyre s'ka qenë. Dhe ka marrë të... Asë të një zonja Arifi, po ja kujtoj dhe po e thëmë që të dinë të gjithë. Asë një sështë të ti. Asë kur së mundët mi janë zonë me dje pëse gazetarët e kanë ka për fjallë se e ka thënë këtu bashkë me juve, kur ishte tek nevën Klik Plus. Puna e parë kur dikur e tarë të gjitha kontratë në bidhe për komi bo publike, për me pa njerëzit se qysh ka punësu BDI-a njerëz brenda. A i ka bo publike, ka thënë se dhe parking unë dhe bëjë për parë, po i ka bo këtë me parë. Unë e pjo thëmë, mos janë vesh një zotit Kasamit, mos bërë një spin politik, se nuk ashtë e vërdit. Jo spin, po jo spin është i këtë një zotit Kasamit bonë, jo. Tendenca e denigrimit personal, po mo ju i kini bo kontrata zonë e rifi, qysh ajë për denigron njerëz kur ju kini bo kontrata. I denigron për arsye se i publikon në mënyrë selektive dhe kjo nuk është transparent. Për punësimet nepotizmëm, për nepotizmet doja, teza, agja, Gjermania, Angli. Për arsye se nuk kam asë që të flasë për emra dhe mbjema. Po dhe që është përgjithësit të cilin ju e kini bartë. Ka qenë është përgjithësi pura juja, të të varë një të regutë që kini me në gjua të unë. Unë nuk i ki përgjithësis. Po e ku në kry punën të tovës, po thënë, njësë kam që foli mo. Nuk i ki përgjithësis. Po jo qështë për ikme. Po në të njëjtën ko e kuptoj shumë mirë tendencën që duke denigru persona dhe njëdhës. Ato e thënë ju. Ato e thënë ju. Dhe në mënyrë selektive. E thënë ju dhe nuk përgjigjeni. Se nuk muj me insistu ma shumë. Nuk muj me insistu ma shumë. Jo, po nuk muj me insistu ma shumë. Dhe nuk muj ma shumë me majt avokatin e opinionit së ju të Zotit Kasami. Zotit Kasami ishte këtu, ku jeni juve mbranë. Tu ju i nisonë të me mu. Edhe atit, njëjtë atë pyte janë këmë bëhë si kur juve, por ajo përgjishte. Ajo tregonte.
zonja Arifi, se dokumentet ishin për qeverisë suaj. Ju po thoni, s'po merrna me lista, s'po merrna me telefona, s'po merrna me këto. Për arsye se... Komplet opinioni publik për ato punë, për arsye se... Ju po thoni, s'jam komunë, s'jam qafurin. Për arsye se ato lista... Ato lista jënë, do me thonë, jo të plota dhe jënë selektive. Pra ndaj nuk flasë për gjëra, jo të plota dhe selektive. Po, jo s'pëna ka zoni. Mund të flitet, mund të flitet, po unë nuk flasë selektivisht. A, se t'i nxjerrni këto lista dhe t'i ndani do... Nuk nxjerra jo dash në dorë juve, në dorë. Flasë për zotin Kasami. T'i nxjerrni listat, disa t'i heqni për shkak se kanë ardhë helbetet ju bojnë dhe gjumës e kështu mëra. Po, ku pëdini që kanë ishte se s'kini lista? Po, i kom pa. Ku pëdini? Po, i kom pa. Po, qysh në e vërtetoni publikisht? Zotin Kasami janë me letra. Po, anë edhe letra, letra mbanë gjithë shka, mundet ma gjithë kush me letra. Zonja dhe zotrin, edhe njerë, po ju kërkoj falje publikisht, se nuk kom arrit me bëpunën, tem dhe në fund, shkaku i zonjës Arife, po e thëmë, me dasha mirësi dhe jo për të keqë, se s'kojnë sinuat keqë këto, në përjapi kritika vetë vetës time, se kaqë mund të bëjmë për këtë një ore sa minuta jemi, një ore 25 minuta, por për ta kuptu se si ka qenë qeverisje nësaj, keni refuzu të barikadoni, keni vendos, falni se refuzu, keni vendos të barikadonit, mos jap një shpjegim. Po, nuk mund të jap shpjegime në insinuata, unë mund të jap shpjegime për gjitha që mbaj. Ashtu po e qune, mundohem e laboru që me gjithat ka... Unë mund bëjt debat serios, po jo serios. Po, mirë. Kaq, zonja zotri, unë nuk mujmë adhe një kërkojnë djesë. Zonja Arifi, fandesh shumë që një përgjizur dhe që ndëruat një ore 45 minuta. Po e të kështu në gjuhon, në gjuhon tonë nga stare. Fandesh shumë, kërkojnë djesë të ndruar shukus, miru, pafshim, jave, nashme. Fandesh shumë. Respekt, zonja Arifi.